Përshëndetje, edhe vit të mbarë. Nëse nuk është dita e shtunë, dita e durë për punë për juve, po për ne është sepse të dy sektorët, si mjedisi dhe turizmi, janë dy sektorë që nuk ndalen. Edhe turizmi po tregon që nuk ka as sezon, edhe përkundrazi. Në momentet kur të gjithë shkojmë pushojmë, për ne është kulmi punës, qoftë edhe weekendet, si që po rezulton praktikisht edhe në këto ditë para të vitit 2024. Duat tanis duke e rimarë dhe njëherë shifrën që tashmë është e njohur në ditët e para të janarit, ne numëruam 10.1 milion vizitorë nga 1 janari 2023 deri në 31 dhjetor të këtij viti dhe nuk kam asnjë dilemë që ky vit ishte viti 2023 ishte viti i turizmit, e cila u bë kryefjalë praktikisht i turizmit shqiptar. Rezultati i cili erdhi pas një dyshim si një bashkëpunim shumë i mirë i sektorit privat edhe i sektorit publik. Edhe brenda sektorit publik i të gjithë sektorëve të cilët në një mënyrë ose në një tjetër ose punojnë drejt për drejti për turizmin, siç është Ministria e Turizmit dhe mjedisit me agjencitë veta, por të gjitha agjencitë qeveritare në të gjitha nivelet, që nga tot policisë deri te transporti, nga buqësia deri tek infrastruktura, në një mënyrë ose në një tjetër kanë qenë të orientuara, sepse e tillë ishte prioriteti politik i qeverisë, në shërbim dhe në funksion të ekonomisë së turizmit. Pa diskutim që duke u kthyer tek Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, nuk them që e prisnim saktësisht ta kapërcenim 10 milionshin dhe as nuk ishte objektiv në vetvete, pavarësisht se është një ndër tregusit që na ndihmon të kuptojmë ku jemi, por kujtoj këtu që vitin 2023 e nisëm pikërisht me një program promovimi që shkonte paralel edhe me promovimin që turizmi shqiptar, destinacioneve shqiptare dhe vetë Shqipërisë po i bëhej në mediat ndërkombëtare. Në mars të vitit 2023, Shqipëria mori pjesë në panairin e Berlinit, ITB, që është panairi më i madh në botë, me një performancë, do thoja, siç duke ju referuar prapë mediave ndërkombëtare, që tërhoqi vëmendjen me praninë jo vetëm të tur operatorëve, por edhe të stendës Agjencisë Kombëtare të Turizmit, në mënyrë të tillë që jo vetëm patëm pasqyrim, jo vetëm patëm një interes shumë të lartë, por vetëm një muaj më pas, CEO, drejtoresha ekzekutive e ITB-së Berlin, erdhi në Shqipëri për të marrë pjesë në një tjetër event shumë të rëndësishëm, që organizuam në ditët e para të prillit, me akronimin ndoshta njihet tashmë si Festa, që është forumi për turizmin e qëndrueshëm dhe mjedisor në Shqipëri, që për të parën herë mori të atilla për masa, duke mbledhur rreth 13 ministra, por sidomos investitor shumë të rëndësishëm, që tashmë janë prezent të huaj, edhe vënda sigurisht, dhe që për 3 ditë pati qindra pjesëmarës nga mbi 83 vënde të regjistruar dhe prezent në të gjitha panelet 3 ditore të këti eventit math. Dhe drejtoresha e ITB Berlin i propozoi Shqipërisë që për vitin 2025 të jetë vëndin derit në këtë panajer. Punë e cila ka filluar që në korrik të vitit 2023, sepse kërkon një përgatitje shumë gjatë, është një program një vjeçar, i cili do të filloj në mars të 2024-s për ta vazhduar të njëjtën linjë në Berlin, sërish, ku ne do të jemi prezent në vitin 2024 dhe ku do të lançohet zyrtarisht kandidatura apo më sakt prezenca e Shqipërisë për gjatë një viti si vendi i nderit për ITB Berlin në të gjithë programin e saj digital apo edhe fizik që organizon në vende të ndryshme të botës. Përsa i takon hartës turistike të këtij viti, për te shifrës 10.1 milion, mund të ndaj me ju faktin që kemi pasur përfaqësim gjeografik le të themi të vendeve prengavin nga
të gjitha kontinentet e botës, përveç Europës, që sigurisht mban dhe peshën më të madhe të flukseve turistike. Por kemi pas vizitor nga Australia, nga Zelanda e Re, nga Arabia Saudite, nga Kina, nga Japonia, nga Korea e Jugut, nga India, nga Brazili, nga Argentina, nga Kili, nga Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja, nga Egjipti, Maroku, nga Ghana, nga Nigeria, e kështu me radh një mozaik ku tashmë në një mënyrë ose në një tjetër të gjithë turistët, të gjitha vendet kanë pasur përfaqësuesit e tyre pushues. Kemi qenë gjithkohon në kontakt në përmjet rrjeteve sociale, medjave apo intervistave, duke ndarë në mënyrë të rregullt shifrat të cilët kanë le të themi vizatuar grafikun e flukseve turistike në Shqipëri, që na befasuan që në janar të 2023-shit dhe që praktikisht vazhduan të jenë të qëndrueshme deri në ditën e fundit të vitit. Është interesante megjithatë për të parë disa nga trendet ose nga prirjet e këtyre flukseve turistike, të cilat në shkojnë paralel dhe me promovimin që ju është bërë, apo që vetë këta vizitor bëjnë basi kthehen, dhe kjo është, le themi, kthimi më i mirë që bëhet në kuptimin e reputacionit. Për shembull, turistët spanjoll nuk kanë qenë turist tipik, ose kanë qenë krejtësisht të rrallë deri 2 vjet përpara për Shqipërinë. Nuk bënin pjesë në hartën e gjeografisë që frekuentonte Shqipërinë. Kemi një rritje me vitin e kaluar prej 92% të vizitorëve. Kjo lidhet padyshim me përshtypjet e mira që turistët e parë spanjoll kanë pasur, por edhe me faktin që investitorë të rëndësishëm, si që është Melia Group, janë tashmë prezent në Shqipëri, Iberostari, që është kompania aerore, ka filluar me fluturimet, dhe të gjitha këto kanë sjell rritjet fluksit, por duke na treguar një tjetër gjë, përmirësimin e imazhit të Shqipërisë, edhe kjo besoj është një ndër efektet më pozitive të asaj që mund të quhet, që në anglisht quhet soft power, pra le të themi të diplomacisë së butë që turizmi krijon për Shqipërinë, jo thjesht si sektor ekonomik, po sidomos për atë që Shqipëria e ka pasur problem për shkak të historisë dhe të traumave që historia e shekullit të 20, por edhe të fillim shekullit të 21 na ka dhënë për fat të keq, periudhën e tranzicionit, duke e cënuar imazhin e Shqipërisë. Në fakt, turizmi është ky diplomat i cili mbështetur në standardet, në investimet, në shërbimet, në shpirtin, bujarin dhe traditën e Shqipërisë, ka qenë ndoshta ambasadori ynë më i mirë dhe na jep në shifra të tilla të dhëna. Holandezët janë rritur me 35% me vitin e kaluar, italianët me 56%, janë tashmë të njohura jehonat në mediat italiane nga turisti më i thjeshtë deri tek kryeministria e Italisë. Anglezët me 42%, gjermanët me 66%, turqit me 110%, edhe këtë dua ta theksoj, është prap interesante sepse pavarësisht marrëdhënieve shumë të mira dhe diasporës që mund të jetojnë në Turqi, nuk kanë qenë pjesë e flukseve turistike deri 2 vjet përpara. I kemi turqit dhe vetëm në vitin 2024 kemi një rritje të menjëhershme prej 200.000 turistësh që vinë nga Turqia. Pa dyshim, mbetet gjithmonë solide themeli i turistëve që vinë nga rajoni, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, të cilët në shifrat e këtij viti rezultojnë që janë kthyer nga 2, nga 3 herë, sepse hyrjet e vizitorëve nga këto vende të rajonit rezultojnë disa herë edhe më të larta se sa është vetë numri i popullsisë, që tregon rikthimin, por kanë dhe të mirën tjetër, sepse janë gjithmonë një garanci e klientelës së turizmit dimror që mban hapur strukturat akomoduese, sidomos në Bregdet që përgjithsisht kanë qenë të dedikuara vetëm për sezonin e verës. Pa dilem që ka pasur një impakt shumë të madh turizmi, e keni ndjekur edhe konferencën për shtyp të Ministrit të Financave që konfirmon të shifrat dhe duke referuar të njëjtit burim Bankës së Shqipërisë për 9 mujorin e partë të vitit 2023 kemi konfirmimin për 3.2 miliard euro të hyra në ekonominë shqiptare. Interesante është po ta krahasoj me vitin 2022 që gjithsesi ishte prap një vit i mirë turistik ku kemi pasur
për të njëjtën periudhë 2.8, më falni, për gjithë vitin 2022, 2.8 miliard euro, ndërkohë që vetëm për 9 muajt e parë të vitit 2028, 3.2 miliard. Gjithashtu një tjetër edhe një interesante që dua ta përmendë që na vjen po nga statistikat e Bankës së Shqipërisë, është rritur mesatarja e net qëndrimeve. Është një ndër kriteret me cilat masim situar stabilitetin e ekonomisë së turizmit. Nga 3 deri 4 net që kemi pasur vitin e kaluar, viti 2023 praktikisht shënoi 6 net qëndrime për turist, gjë që tregon një sektor në rritje. Do ta vazhdojmë në vitin 2024 gjithë programin e promovimit në mënyrë shumë të targetuar, pra në mënyrë me ide shumë të qarta ku po shkojmë, pse po shkojmë dhe çfarë po bëjmë. Fillojmë direkt në janar. Shqipëria do të marrë pjesë në panairin Fitur në Madrid këtë vit. Është një panair shumë i rëndësishëm sepse Spanja njihet si qendra e politikave dhe aktiviteteve turistike ndërkombëtare, edhe vetë selia e organizatës botërore të turizmit ndodhet në Madrid, kështu që do të kemi një pjesëmarrje në niveli më të lartë të shtetit shqiptar dhe ndërkohë do të vijojmë në muajin mars me ITB Berlin sërish, ku Shqipëria do të shpallet zyrtarisht si vendi nderit për ITB Berlin 2025 që përmenda pak më parë. Do të vazhdojmë në muajin prill me, le të themi, edicionin e dytë të festës, po e quaj festa, por është sërish akronimi për forumin e dytë të turizmit të qëndrushëm dhe mjedisor në Shqipëri. Do të jemi sërish në partneritet edhe më të ngushtë me Organizatën Botërore të Turizmit, sepse Organizata Botërore të Turizmit ka vendosur që për vitin 2025 Komisioni për Europën i kësaj organizate të mblidhet në Shqipëri, që do të thotë 40 ministra, pra 40 vendet e kontinentit europian, nga Gjeorgjia dhe deri në Spanjë, Italië, Francë, Greqi, do të jenë pjesëmarrës në këtë forum, së pari për Komisionin për Europën dhe e ndjekur nga një forum i dedikuar për investimet e qëndrushme në fushën e turizmit. Ndërkohë, dua të nxjerr një tjetër, në pa një tjetër instrument, shumë efikas dhe të organizuar në nivelin më të lartë që ka të bëjë me unifikimin e të gjithë eventeve, ngjarjeve, aktiviteteve të cilat i drejtohen kanë për publik turistët. Edhe tashmë kanë për publik qoftë 2.8 milion shqiptarët të cilët edhe ata janë pjesë e flukseve turistike të brendshme dhe 10.1 milion të huajt duke e quar numrin e popullsisë që lëvizi brenda një viti në 2023-in në afër 13-14 milion njerëz. Tani, sigurisht vinë turistët për natyrën, vinë për kulinarinë, vinë për plazhin, vinë për historinë, vinë për trashëgiminë kulturore, por për të parën herë gjithë eventet të cilat ndodhin në Shqipëri, qoftë organizuara nga Ministria e Kulturës apo institucionet e saj, qoftë nga bashkitë, shoqatat, kompanitë e ndryshme që kanë për funksion zbavitjen e publikut, i organizojmë në një aplikacion të vetëm, kalendari TEA, Tourism Event of Albania, me një shkurtim që tashmë është i shkarkushëm në çdo telefon, na rezultoi për hir të së vërtetës edhe më i suksesshëm se çe prisim, se vetëm në 2-3 muajt e parë pati mbi 25.000 shkarkime nga rreth 73 vende të botës, pra telefona vizitor që vini nga 73 vende të botës, dhe që janë ndjekës të rregullt të këtij kalendari, i cili për vitin 2024 do të vi me një vlerë të shtuar, jo vetëm eventet kulturore, sportive, natyrore, apo të traditës, që zhvillohen në teritor dhe që janë një pjesë ofertës turistike që ne i japim këtyre mbi 10 milion vizitorve dhe që priten të jenë më të shumë vitin që vjen, por do të funksionoj si një one-stop shop që do të thotë brenda aplikacionit do të jenë edhe jo vetëm promovimi, por edhe informacione të tjera të dobishme për një vizitor që nëse do të shkojë të ndjekë një festival,
do të ketë informacione që nga se do të jetë moti, ku mund haj, ku mund flet, çfarë mund vizitoj tjetër. Pra, organizimi i ofertës tonë turistike është një kusht i domosdoshëm për të pasur një turizëm me standarde, sepse një ndër standardet e kërkuara me shumë të drejtë nga turistët është informacioni. Për të njëjtën arsye, organizuam si vjet një konkurs në periudhën e fundit të vitit 2023, Wanderlust in Albania, që është një konkurs që synon të krijojë një arkiv imazhesh, fotografish dhe videosh, të cilat janë të bëra dhe qarkullojnë në rrjetet sociale pikërisht nga ata që kanë qenë ambasadorët më të mirë të turizmit shqiptar. Vizitor, amator, dashamirës, profesionist, pasionant të natyrës, të traditës, të fshatit, të qytetit, të peizazheve të Shqipërisë, të zonave të mbrojtura, të cilët i kanë bërë Shqipërisë atë që ndoshta nuk do ta bënte aq mirë asnjë institucion i përqendruar publik. Dhe kjo ishte arsyeja pse vendosëm që ata t'i bëjmë pjesë të arkivës nëpërmjet këtij konkursi, që ka përmbledhur në mënyrë surprizuese 700 konkurent, të cilët morën pjesë në një periudhë shumë të shkurtër nga 42 vende të botës, konkursi i cili do të vazhdojë edhe në vitin 2024 për të rritur kështu nga vitin në vit, por edhe për të ecur paralel me çfarë ndodh në Shqipëri. Sa i takon promovimit mediatik, i cili më vjen mirë ta ritheksoj, ka qenë një promovim vërtet bio, natural, që ka nisur që në ditët e para të janarit të vitit 2023, nga mediat prestigjioze botërore, që nga New York Times, Financial Times, CNN, gazetat franceze Le Monde, Corriere della Sera, Emerald, të gjitha, nga Spanja deri në Holland, por edhe deri në Japoni, e kanë shoqëruar, si thua, turizmi shqiptar dhe promovimin e imazhit Shqipërisë për te çfarë bëjmë ne si detyrë, për te çfarë bëjnë rrjetet sociale si pasion, në mënyrë vërtet befasuese, duke përkthyer realitetin e çfarë ofron turizmi shqiptar. Gjithashtu, ne kemi bërë pjesë të promovimit tonë përveç eventit që fola pak më parë, edhe prezencën e Shqipërisë në një serial shumë të njohur të BBC-s, Channel 4-it, me profesoreshën e njohur Bethany Hughes, Treasures of the World, Thesaret e Botës, ku Shqipëria tashmë u përfaqësua me bukuritë e Shqipërisë në vitin 2023, nga Butrinti deri në Theth, por gjithashtu do të vazhdojë për vitin 2024 dhe seria e dytë, ose më saktë episodi i dytë, duke promovuar të tjera destinacione të Shqipërisë, jo thjesht si destinacione turistike, por dhe kulturore, shpirtërore, njerëzore, dhe historike, kësaj radhe me Apollonin, Porto Romano, Porto Palermo, Po Gradecin, Beratin, apo trashëgimin kulturore jo materiale, si që është ishtë polifonia. Vitë 2024, si që patë, startoj që në datën një janar, me promovimin e Shqipërisë nga CNN-i dhe sot është data 6, dhe praktikisht ne kemi çdo ditë, se vazhdoj më pas Le Figaro, Daily Mail, revista e njohur El në Spanjë, pra ka pasur që këtë javë të parë çdo ditë nga një artikull për Shqipërinë dhe duat ndaj me ju dhe një si thua informacion të fundit, me shumë kënaqësi dua ta ndaj, sepse jo më larg se dje mora një email nga drejtuesit e shoqatës së tur operatorëve, kompanive turistike, agjencive të udhëtimit, kompani fluturimi britanike APTA, që është shoqata më e madhe me një aktivitet rreth 70 vjeçar, ku ka disa mijëra antar, të cilët më njoftuan me kënaqësi që në raportin e fundit që kanë nxjerr dje në Britani, që i drejtohet gjithë pushuesve po dhe gjithë profesionistëve të turizmit, në 10 destinacionet e që sugjerohen për vitin 2024 edhe më tej, një prej tyre është Shqipëria dhe besoj që është një kënaqësi, por jo vetëm. Është sidomos një sfidë shumë e madhe. Është një përgjegjësi shumë e madhe, sepse që Shqipëria të jetë një ndër 10 destinacionet e sugjeruara nga
le themi një gigant i organizimit kompanive të turizmit në Britaninë e Madhe, që mos harojmë vetëm 2 vjet më parë ka vuajtur nga disa imazhe negative të shpërndara po nga mediat, besoj që është një sukses i shqiptarëve dhe i Shqipërisë. Por që na e rrit akoma më shumë përgjegjësinë si në sektorin publik, ashtu edhe në sektorin privat, kur bëhet fjalë për të ruajtur standardin dhe për të mos pasur asnjë episod që do të sënonte këtë imazh. Tani, gjëja tjetër pozitive që ka ndodhur këtë vit, është që nëse ishim mësuar që përgjithsisht sezoni turistik në shtator binte, sepse shoqëroi kryesisht me sezonin veror, vazhdojmë të kemi flukse të larta deri në ditët e fundit të vitit, siç e treguan edhe shifrat, dhe objektivi që kishim për ta pasur turizmin gjithë vjetor, besoj që jemi shumë afër realizimit. Nuk po them e kemi realizuar 100%, sepse akoma kemi punë për të bërë, po kur shikojmë që dhe në disa destinacione të cilat janë krejt të reja, që nuk janë tradicionale për turizm, si që po them në Gjinar të Elbasanit, ku isha para pak ditësh, ku kishin filluar rezervimet në bujtina të reja të sapo ndërtuara natyrore në mes të pyllit, për ditët e para të janarit nga vende si Belgjika apo Holanda. Që do të thotë që me një koordinim më të mirë, ne mund t'ja dalim që të kemi një turizëm gjithvjetor, edhe për shkak të rritjes së numrit të fluturimeve, të lehtësimit të aksesit të Shqipërisë, qoftë përmes tokës, qoftë përmes detit, apo përmes fluturimeve. Aeroporti i Tiranës, pak në ditët e fundit të vitit, kaloi mbi 7 milion pasagjer të cilët përpunohen në një aeroport i cili tashmë duket i vogël, krahasuar me kërkesën që kemi për të vizituar Shqipërinë. Gjithsesi, bijem dakord që fluksi më i madh, ai që quhet piku i turizmit, mbetet sezoni veror, dhe është i përqendruar kryesisht në pjesën e Bregdetit, ndonë se gjithmonë më shumë thellësia e territorit me turizmin natyror, me ekoturizmin, por edhe me lehtësimin e investimeve infrastrukturore që ka shkurtuar kohët e udhëtimit në për territor, e ka bërë shtrirjen gjeografike edhe për te i Bregdetit. Me gjitha të, Bregdeti sigurisht duke pasur përqendrime krahasuar me numrin e popullsisë, po them Himara që zakonisht mund të ketë një numër gjatë vitit diku ke 5000 banor, rritet me 10 herë vetëm në 3 muajt e verës. Kështu që kjo kërkon një tjetër organizim, organizim që nuk mund të lihet për ditët e fundit dhe që prej 3 vjetësh tashmë fillon më përpara. Praktikisht menaxhimi, organizimi i aplikimeve për stacionet e plazhit dhe niveli i pastërtisë ka një tjetër cilësi e pakrahasueshme me 3-4 vite më parë, por jo vetëm kaq, edhe gjithë organizimi fillon shumë herët. Mund të them që tashmë për vitin 2024 ne kemi mbyllur që në vitin 2023 të gjithë organizimin e hapësirave publike dhe të atyre që jepen për menaxhim të përkohshëm privat të plazheve, kanë mbaruar të gjitha aplikimet, ka filluar shqyrtimi, janë marrë miratimet e para dhe brenda muajit mars mbyllen të gjitha kontratat për aplikimet për stacione plazhit, të cilat praktikisht në vitin që flasim, për vitin 2023 janë 1917 aplikime. Në vitin 2023, rritëm si përfaqen, edhe si përfaqen si tush kushtin e minimumit të detyrushëm për si përfaqe të plazheve publike në 30%, nga 20% që ishte më përpara, por për rritës e vërtetës, vitin 2023 shënoi një ndarje të plazheve publike me private 50%, private po quaj ato që jepen në menaxhim privat, por që sigurisht gjithmonë mbeten publike për nga pronësia e tyre. Pra, 50% kanë qenë plazhe publike, 50% të menaxhuara. Si vjet kemi prap kërkesë në rritje, dua të theksoj që po bëhet një punë shumë e kujdesshme dhe kemi bërë një rinovim dhe të rregullave më strikte dhe më të monitorueshme që kanë të bëjnë me pasërtin, që kanë të bëjnë me informacionin e pushuesve, që kanë të bëjnë me rregullin e pa diskutueshëm të prezencës së vrojtuesve të plazhit e kështu me radhë. Ndërkohë, për të kuptuar që çfarë ndodh me parcelat të cilat menaxhohen nga privat, parat
qerat e këtyre parcelave ju kalojnë dhe arkëtohen nga bashkitë bregdetare. Për vitin 2023 janë arkëtuar rreth 480 milion lek nga menaxhimi i këtyre parcelave të plazheve. Sigurisht të cilat janë para që rikthehen prapë në investim në mirëmbajtje edhe të plazheve publike, por edhe të hapësirave të tjera publike që administrohen nga bashkitë. Do të vijoj në vitin 2024, operacioni nisur për të parën herë në 2022, plazhet pastra. Në vitin 2022, Agjencia Kombëtare e Bregdetit e nisi me mbështetje, me operacionin mbështetës për bashkitë të pastrimit dhe mirëmbajtjes së plazheve publike apo private dhe të hapësirave rreth tyre, ku shtohet popullsia me disa fish nga periudha tjetër e vitit, në 4 bashki, të cilat rezultojnë më të populluara, më problematike, por edhe më të vështira përsa i përket vijës lineare dhe shtrirjes së plazheve, që ishte Durrës i Kavaja, Saranda dhe Himara. E vazhduam sepse na rezultoi suksesshëm në vitin 2023 duke shtuar dhe 2 bashki të tjera, konkretisht Vlorën dhe Rrobozhinën dhe do të vijojmë në vitin 2024 me 2 bashki plus duke shkuar kështu në 8 bashki ku do të operojë Agjencia Kombëtare e Bregdetit në bashkëpunim me vetë bashkitë, me administratën e bashkive duke shtuar Lezhën edhe Shkodrën. Nga ana tjetër, është bërë një punë e madhe dhe do të vazhdoj me intensifikim dhe unë përfitoj dhe nga ky moment i komunikimit me publikun, për sidomos me sektorin privat që ka të bëjë me certifikimin e një kategorie të veçantë të operatorëve turistik detar, të cilët janë të gjitha ata operatorë që e zhvillojnë biznesin e tyre në aktivitetet e turizmit detar që nga jet skit, barkat, skafet, të cilat përdoren për qëllime turistike dhe zbavitse për turizmi. Kemi pasur vetëm në vitin 2023, kemi pasur mbritëm në 107 operator të turizmi detar të certifikuar. Ka qënë, duat them, një vit shumë i sukseshëm në garantimin e siguris të këti aktiviteti të ri, duat a themi, turizmi detar nuk është një aktivitet tradicional i turizmit në Shqipëri, është turizë ose më sakt aktivitet i viteve të fundit, ku duke munguar tradita regullat, por tashmë, me ligjin e turizmit të detar të vitit 2020 dhe nxjerrjen e gjitha akteve në ligjore, kemi një ndryshim dhe përmirësim të jashtëzakonshëm, falks kjo edhe me bashkëpunimin që kemi pasur me policinë kufitare, e cila në vitin 2023 u pajis me një flot të dedikuar për patrullimin e hapsirës detare për të garantuar sigurin dhe mos shkeljen e regulave. Këto e tregon dhe numri i lartë i mjeteve të sekuestruara gjatë sezonit veror, të cilat nuk ishin brënda kritereve të certifikimit. Përfitoj nga ky moment për të thënë që duke qenë se besoj shumë operator përgatiten për sezonin e ardhshëm, periudha aplikimeve dhe shqyrtime dhe certifikimet janë të hapura gjatë gjithë vitit, ju lutem që të shmangim qoftë në hapsirat ujore në Përliqene, apo në Lumej, si që është Lumi i Shalës, apo Liqeni i Komanit, ku ka aktivitetet tila, qoftë në vijën bregdetare, të vinë të pajise me certifikatën basi të kenë plotësuar të gjitha kushtet e parashikuara nga ligji, sepse kontrolli do të vazhdoj të jetë sërish i rrept. Pjesë tjetër e rëndësishme e punës për Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit në dritën e kësaj dinamike të re që ka ndodhur me zhvillimin e sektorit, duke u bërë sektor lider në Shqipëri, është hartimi i strategjisë së re për zhvillimin e turizmit 2024-2030. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit është angazhuar dhe ka filluar punën që në gjysmën e dytë të vitit 2023, po bëjmë këto në bashkëpunim me programin e bashkëpunimit ndërkombëtar Gjerman, Gizin, dhe me një agjenci të mirë njohur në rajon, që është Horvath, e cila është gjithashtu agjencia që ka bashkëpunuar me Kroacin dhe me Slovenin për hartimin e strategjisë të turizmit në këto dy vende. Pra, kemi marë ekspertizën më të mirë për të pasur një strategji të qëndrushme, reale, por edhe si një lloj udhërrëfyesi për të gjithë ekonominë shqiptare dhe të gjithë politikë bërjen. Paralel me strategjin, kemi punuar dhe për rishikimin
e ligjit për turizmin. Ligji për turizmin është një ligj i vitit 2015, ku kishim komplet një tjetër tablo turistike, ku sigurisht ishte hedhur themeli i vizionit të zhvillimit të turizmit si një ndër sektorët e rëndësishëm të ekonomisë, por në një tjetër realitet me të tjera kushte dhe dinamikat e sotme, ku shpeshherë sektori privat ka ecur shumë më shpejt në rrugën e hapur, qoftë ligjërisht, qoftë në infrastruktur, kërkon rishikim që ka për synim kryesisht e para të ndjekit dinamikën e vitit që sapo kaluam dhe të asaj që parashikojmë të ndodhi, por sidomos të lehtësoj procedurat, praktikat nga burokracitë e rënduara për sektorin privat. Lehtësimi i praktikave burokratike në shërbim të investimeve dhe të zhvillimit sektorit privat është një tjetër nxitje, një tjetër nisëm për të qenë ndihmues ndaj tyre, por gjithashtu dhe për të rritur shkallën e formalizimit të këtij sektori. Ndërsa flasim për formalizimin, referuar gjithë databazet që kemi në Ministri dhe gjithë punës që është bërë në rritje nga vitit 2019 deri në vitin 2023, lidhur me kategorizimet e strukturave akomoduse, sot kemi të kategorizuara, të pajisura ma kategorin qoftë bujtin, qoftë hotel, qoftë resort, qoftë fjetje edhe mëngjes, pra në gjitha kategorit, 1636 struktura akomoduese të pajisura me certifikat në kategorisë për katse. Por, nga kryqëzimit të dhënave që bëjmë me drejtorinë e tatimeve, rezultojnë që t'jenë të paktën dhe rreth 1200 struktura të tjera që operojnë në treg, por që ende nuk janë pajisur me këtë certifikat. Kujdes, kjo nuk do të thotë që këto 1200 struktura janë informale, përkundrazi, janë totalisht të regjistruara në të gjithë sistemet tatimore apo të licencave apo të ÇKB-s, por nuk kanë marrë ende certifikatën për kategorinë përkatëse. Pra, çfarë ofrojnë, çfarë tip akomodimi ofrojnë. 855 nga ato struktura të kategorizuara i kemi përgjithsisht në ultësirën perëndimore dhe vetëm gjatë vitit 2023 kemi pasur 153 të reja të kategorizuara. Pse është e rëndësishme që të bëhet dhe përfitoj sërish nga ky komunikim publik për të ftuar të gjithë operatorët e strukturave akomoduse të vinë pra ministrisë dhe të bëjnë procesin e kategorizimit. Në radhë të parë, është e rëndësishme për ata vetë, sepse falë këti certifikimi, ato bëhen përfituse të një nëzitje, të një nisme shumë të veçantë dhe të rëndësishme që ka bërë qeveria shqiptare prej 4 vitesh, që është ulja reduktimi i TVSH-s nga 20 në 6% për çdo strukturë akomoduse të kategorizuar. E dyta, sigurisht krijojmë një hartë të ofertës akomoduse shumë të plotë, më të qartë me çfarë ofrojmë, me çfarë kategorie, çfarë lloj shërbimi, cila është e veçanta, ku ndodhen. Dhe në këtë kontekst dua të shtoj gjithashtu që ka pasur një rritje dhe një interes të veçantë për agroturizmin, jo vetëm sepse fermerët fal gjithë programit të qeverisë, por edhe të nxitjes së një zhvillimi të zhvillimit të një sektori të ri, që është ferma si ofertë turistike dhe jo thjesht ferma si produkt apo furnizues i ushqimit, kemi mbi 270 oferta agroturistike, të cilat gradualisht po vinë dhe po certifikohen, duke ju bashkangjitur kështu zinxhirit të strukturave akomoduse të një llojit veçantë, por sidomos duke ofruar një tjetër ofertë turistike, një tjetër model që lidh turizmin natyror me turizmin ekoturist, me turizmin ekologjik, me turizmin kulinar, me atë të trashëgimisë kulturore, materiale dhe jo materiale, por sidomos duke shtrirë shpërndarjen e flukseve turistike, jo vetëm në destinacionet klasike, por në thellësitë të territorit, duke dhënë arsye fermerëve të rrinë në fermën e tyre, të përmirësojnë shërbimin dhe të nxjerrin më shumë të ardhurë, jo thjesht duke shitur produktet, por edhe duke ofruar mikpritje. Gjithashtu, dua të theksoj që një tjetër kategori e mbështetur fort dhe që do të gjej veten të lehtësuar edhe në procedurat brenda ndryshimeve ligjore të ligjit për turizmin që javën që vjen miratohet në qeveri dhe shumë shpejt kalon dhe në parlament, me besimin që sigurisht them do të
miratohet edhe nga parlamenti, janë udhërfysit, të cilët janë shtuar në mënyrë të ndjeshme si në ata të udhërfysve klasik, të cilët shoqërojnë grupet, por edhe të udhërfysve që quhen të veçantë, që lidhen me aktivitetet turistike, sportive, natyrore, të malit, të lumit, të biodiversitetit e kështu me radhë, duke arritur 124 certifikime të reja të udhërfysve turistik të gjitha kategorive dhe 121 rinovime të certifikatave të udhërfysve. Fakti që janë rritur kërkesat për këtë lloj certifikimi është shenjë ndonjë tregu në rritje në sektorin privat të nevojës që ka për udhërfyes. Nuk mund të lë pa përmendur faktin që krahas gjithë këtyre fenomeneve dhe këtyre dinamikave në sektor të ndryshëm kemi edhe një rritje të numrit të investimeve në turizëm që kanë të bëjnë me atë që duam ta quajmë turizmi elitar shqiptar, i cili është shumë i domosdoshëm për Shqipërinë. Dua ta theksoj që është i domosdoshëm sepse turizmi elitar është turizmi që sjell më shumë të ardhurat. Është turizmi që mund të zëvendësojë një turist elitar i cili paguan më shumë, qëndron më gjatë, shumë turist të cilët me gjithë dashurinë apo pasionin që mund të kenë për Shqipërinë, nëse janë më të shumë se ç'mund të përballoj Shqipëria e vogël, dhe në qoftë nuk sillin mjaftu shumë të ardhurat dhe nuk janë klient të strukturave akomoduese, përfitimi krahasuar me numrin e madh të tyre, përfitimi ekonomik nuk do të ishte aq i madh. Prandaj ne nuk vazhdojmë të themi objektivi është pa tjetër 10 e 10 milion, por ne duam të kemi turist në rrath të parë të cilët qëndrojnë me gjatë, paguajnë më shumë. Këta turist sigurisht kanë kërkesat për një standard të caktuar për cilësi shërbimi, për profesionalizëm, për infrastruktur, për akses të lehtë në vend, qoftë aeroport, qoftë porte, qoftë në rrugë. Dhe fakti që sot ne kemi ose të baruar, ose në investime sipër, ose në proces, 3 hotele me lija, nuk po përmend këtu 7 hotele tjera të cilat janë të asociuar me brendin Melia dhe që janë tashmë territorin e Shqipërisë, po 3 të tillë të nivelit të lartë janë të mbaruar ose në nivel ndërtimi. Kemi një hotel Marriott, një Movenpik të Akorit, një tjetër Mërkur të Akorit, janë të gjitha brende me 4 ose 5 hyje ndërkombëtare, 3 hotele të markës Maritim, 3 hotele Radisson, 2 hotele të grupit International Hotel Group, një hotel Hyatt në proces, një hotel Hilton Garden Inn dhe një tjetër Pullman të Akorit. Sot në total kemi të ndërtuar ose në ndërtim vetëm në 3-4 vitet e fundit 17 hotele të brandeve globale, të cilët nuk ishim asnjë prej tyre 5 vite më parë. Dhe dinamikat për cilat fola i kemi që nga zhvillimi dhe nxitja e agroturizmeve dhe fermave të vogla deri tek hotelet me 4 dhe 5 hyje, të cilat janë jo vetëm garanci për një shërbim dhe një nivel të lartë të standardit turistik, por edhe dëshmi se në Shqipëri ia vlen të investohet, qoftë për investitorët vendas, qoftë për investitorët e huaj. Pra, kjo ishte një përmbledhje për sa i përket sektorit të turizmit, më lejoni të ndroj kasketën në një farë mënyre, sepse pjesa e dytë e portofolit të ministrisë që kanë përgjegjësinë të drejtoj është mjedisi. Viti 2023 vërtet pati për kryefjalë turizmin, por ne e shpallëm që në krye të 2023-shit si vitin e vjosës. Dhe viti i vjosës ishte jo vetëm një akt i guximshëm, i rëndësishëm, i shumëpritur dhe i pjekur, i maturuar me të gjitha fazat e veta për në mars të 2023-shit duke shpallur vjosën dhe 3 degët e këtij lumi parkomtar, por ishte edhe një shprehje e qartë e vullnetit qeverisë të prioritetit të deklaruar që në fillim të këtij mandati në vitin 2021 se dy sektorët kryesor të prioriteteve tona janë turizmi dhe mjedisi. Sigurisht, shpallja është vetëm një akt, një moment, por
për para saj ka një pun të gjatë një vjeçare të bërë nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit me Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura në një bashkëpunim shumë të ngushtë me ekspertët ndërkombëtar të bashkëpunimit me kompaninë e mirë njohur amerikane Patagonia dhe sidomos me të gjithë ekspertët e Unionit Ndërkombëtar të Konservimit të Natyrës dhe Union ose organizat le temi kombëtare në të gjitha nivellet, qoftë shoqërisë civile, qoftë ekspertizës, qoftë shteteve anëtare, që e certifikoi të gjithë procesin e studimit të fizibilitetit të bërë nga ne, si një proces në përputhje me standardet e kësaj organizate. Dhe ishte pikërisht gjithë kjo punë e përbashkët, punë e cila vazhdon tashmë me fazën e dytë, që është përgatitja e planit të menaxhimit, sepse është ky plan menaxhimi i domosdoshëm që do të rregulloj në një farë mënyrë bashkëjetesën në 12.700 hektar, apo e thënë ndryshe në 400 e kusur, 450 kilometra vilineare të vilumore, bashkëjetesën midis parkut, natyrës, njerëzve, ekonomisë, fermerve, bashkive, apo dhe të historikut që ne trashëgojmë në të gjithë të territor që bie të jetë gati diku 1/3 e Shqipërisë. Këtë kisha parasysh kur fola për një akt të guximshëm, se nëse i referohemi eksperiencave botërore, unë gjithmonë përmend një shembull siç është Australia, që është një vend i madh me territore pafund, ku ka vetëm 2% të territorit zonë të mbrojtur, apo vende të tjera më afër që janë pak a shumë në të njëjtat përmasa, si po them Belgjika, që ka 7% të territorit të mbrojtur referuar të dhënave ndërkombëtare. Ndërsa në një vend të vogël me probleme dhe vështirësi të tranzicionit si ato që ne kemi trashëguar, nuk është e lehtë të marrësh të tilla vendime për të konservuar zona të tëra natyrore. Prandaj, rregullat e bashkëjetesës për të gjithë këtyre ekuilibrin e dur midis zhvillimit të qëndrueshëm dhe ruajtjes natyrës është një ushtrim i vështirë, por jo i pamundur kur bëhet bashkë me të gjithë palët dhe prandaj ekspertiza në këtë drejtim e IUCN-it, pra e Unionit Ndërkombëtar të Konservimit Zonave të Mbrojtura është jashtëzakonshme edhe shumë e çmuar për ne. Kjo ishte dhe arsyeja që na çoi dhe si nga ne, si nga Unioni, që Shqipëria të antarësohet me të drejta të plota në nivelin e shtetit të qeverisë në fund të dhjetorit të vitit që sapo mbyllëm si antare e IUCN-it. Ishte pikërisht ky bashkëpunim dyvjeçar që jo vetëm çoi në këtë proces, por e bën Shqipërinë pjesë të një tryeze shumë të rëndësishme vendimarrëse, por sidomos të ndjeki ekspertizën e mirë e evolucionit të zbatimit të parimeve të rëndësishme të IUCN-it që janë që nga efektiviteti, zhvillimi i qëndrueshëm, ruajtja e natyrës, gjë që e kemi shumë të rëndësishme. Ndërkohë, për të vazhduar me Vjosën, në fund të këtij viti që bajti emrin e Vjosës, organizuam konkursin ndërkombëtar të projektit më të mirë për qendrën e vizitorëve të parkut kombëtar të Vjosës, në cilën morën pjesë 16 studio të një reputacioni ndërkombëtar shumë cilësor, prej të cilës u përzgjodhën 3 dhe patëm një fituese që është studio ndërkombëtare Cebra, e cila tashmë ka filluar punën për projekt zbatimin e qendrës vizitorëve, e cila pjesa kryesore me gjithë qendrën shkencore do të jetë vendosur në Tepelen me dy antena, një nëpërmjet edhe një në nart. Puna për projekt zbatimin do të bëhet brenda këtij viti dhe po brenda këtij viti fillon edhe puna për zbatimin e projektit. Nga ana tjetër, siç e thash, është punuar dhe vazhdon puna shumë intensive sepse është e vështirë të bësh një plan menaxhimi, siç e thash, në një territor kaq të ndërlikuar që praktikisht përshkon katër qarqe të Shqipërisë, për planin menaxhimi të Vjosës, plan i cili do të mbyllet dhe do të miratohet brenda vitit 2024 në bashkëpunim me komunitetin, me rreth 8 deri në 10 bashki, të cilat preken në një mënyrë ose në një tjetër dhe duke ecur paralelisht dhe me gjithë promovimin e zonave të mbrojtura, të cilat sot me vendimet e janarit 2022 mbulojnë rreth
21% të teritorit të Shqipërisë. Është interesante të themi që viti 2023 shënoi 4.7 milion vizitor në parqet tona kombëtare apo natyrore dhe kjo u shoqëruar nuk ka thjesht vlerën e vizitorve, ka më shumë vlerën e ndërgjegjësimit të edukimit qoftë të vizitorve. Është një sfidë e jashtëzakonshme të përballosh flukse të tilla vizitorësh, me të cilat nga një anë krenohemi, por duhet ta themi që janë punë e disa fishuar, po aq sa dhe njerëzit për mirëmbajtje, për ruajtje, për pastërtinë dhe për mbrojtjen e territorit. Kjo është sfida, prandaj jemi këtu për t'i përballuar. Në kontekstin e ndërgjegjësimit dhe të edukimit, të gjitha agjencitë ose më saktë agjencitë rajonale të zonave të mbrojtura, 12 të tilla në çdo qark kemi nga një, kanë zhvilluar me shkollat në gjithë territorit mbi 400 orë mësimore gjatë vitit 2023 në 170 shkolla, por gjithashtu në kuadrin e asaj që e kemi quajtur që në tetor të vitit 2021 plani kombëtar i pastrimit, kanë qenë shumë aktive dhe kemi zhvilluar mbi 275 aksione pastrimi vetëm në zonat e mbrojtura, të cilat sigurisht përballohen me një bashkëpunim dhe koordinim me njësitë e qeverisjes vendore, me administratat lokale, të cilat në 12 qarqet vazhdojnë të ta bëjnë këtë punë çdo ditë. Për vitin 2024 do të fillojmë zbatimin e një projekti të ri rikualifikimi të Ekopark Ulzës, park tashmë natyror i zgjeruar në territor me vendimin e qeverisë të janarit 2022. Projekt zbatimi është hartuar gjatë vitit 2023, është i gatshëm dhe në 2024-ën fillojmë procedurat për zbatimin dhe krijimin e një atraksioni të ri. Ekopark Ulza është vetëm një orë larg Tiranës, me një rrugë të asfaltuar fal një investimi të bërë më parë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, por nuk ka marrë gjithë, do të thoja, promovimin e dur, prandaj me ndërhyrjet rikualifikuese që fillojnë që nga shtigjet, mundësit për pushim, për atrakcion, për vëzhgim të biodiversitetit të specieve, do të krijojmë një tjetër atrakcion dhe një tjetër pol turistik të shtrirë në territor, po aq ekoturistik sa ato që përmendëm më parë. Përfundojmë gjithashtu një tjetër projekt të nisur që në vitin 2022, që është rikualifikimi i parkut natyror Tushemisht Drilon, projekt i përbashkët me Fondin Shqiptar-Amerikan për Zhvillim, i cili kthen atë që ndoshta e kemi ende në kujtes si një dy kanale të Drilonit në një vij të lundrushme për zbavitje turistike rreth 5 kilometra kanale ujore, të cilat aty kanë qenë, por tashmë janë të restauruara, të pastruara, të rikualifikuara, të pajisura me të gjithë shtigjet e aksesit për të krijuar një tjetër atraksion në Pogradec, dhe jo vetëm kaq, por do të kemi aty dhe një qendër të re vizitorësh që do të jetë sa informuese, aq edhe zbavitëse dhe edukative për fëmijët. Brënda janarit, fillojmë punën, më falin do rikthehem prapë pak e vjosa, kemi nisur punën, si të thua, shkëmbimin e informacionit për të regjistruar vjosën në UNESCO, në një kategori shumë të veçantë që UNESCO ka krijuar për pasuritë natyrore, ajo që quhet njeriu dhe biosfera. Në fund të majit fillon, vjen misioni i parë dhe ne fillojmë gjithë punën përgatitore që do të marrë sigurisht shumë kohë. E theksoj që është një kategori e veçantë ku gjendet një lloj ekuilibri midis asaj që e quajtën fillim bashkëtesë të njerëzve me natyrën. Dhe vjosa besojmë, por këtë do ta tregojnë studimet e mëtutshme dhe ekspertiza, i plotëson kushtet të këtij ekosistemi ku njeriu është pjesë e pandar që prej kur ka jetë dhe që prej kur ka jetë njerëzore në atë territor. Dua të theksoj gjithashtu që fillojmë zbatimin e dy projekteve të rëndësishme, janë dy projekte IPA me Bashkimin Evropian, me Fondet Bashkimit Evropian, është EU for Nature, i BE-ja për natyrën, dhe EU for Rivers, që është BE-ja për lumenjtë, me programin BE-ja për natyrën, do të rishikojmë dhe të konsolidojmë dhe të përgatisim planet e menaxhimit të zonave të mbrojtura. Planet e menaxhimit janë planet të domosdoshme për administrimin, por sidomos për të krijuar këtë bashkëtesën e zhvillimit qëndrueshëm me natyrën, të cilat
ripërtërihen rihen regulisht, sepse natyra ndryshon, qoftë në fatkesinë ndërore, qoftë në ndërhyrjet që kanë ndodhur në dekada, po qoftë edhe nga vizionet e reja që kemi, dhe janë përzgjedhur 10 zona të mbrojtura për të rishikuar apo për të hartuar për spari planet e menaxhimit, por gjithashtu projekt që do të ketë edhe investime në restaurimet natyrore. Konkretisht, do të jetë Parku Kombëtar i Lumit Vjosës, Parku Kombëtar Lur Mali Idejës, Parku Kombëtar Shebenik, Parku Kombëtar Bredhi Hotovës Dangli, Parku Natyror Zaguri. Do të vazhdohet me një tjetër pesqe, me një tjetër grup që është Parku Kombëtar i Malit Dajtit, Monument Natyre, Monumenti Natyrës Syri i Kaltër në Theth, Parku Natyror Lugina e Shalës, Monumenti Natyrës Bredhi Sotirës dhe Monumenti Natyrës Ujrat Termale të Sarandoporit në Leskovik. Po ashtu, programi tjetër do të jetë BE-ja për Lumenc, projekti cili po i Bashkimit Evropian përbëhet në bashkëpunim me Agjencin për Zhvillim të Austrisë dhe me Agjencin e Menaxhimit të Burimeve Ujore, ose AMBU që niset që një e ndryshe, që konsiston gjithashtu në planin e menaxhimeve të baseneve ujor, dhe këtu puna është shumë e koordinuar me Ministrinë e Mjedisit dhe me Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura. Në lidhje me sektorin, me punën monitoruse që bën Ministria e Mjedisit për mes agjencive të saj, si që është Agjencia Kombëtare e Mjedisit, dua ta theksoj që Ministria e Turizmit dhe Mjedisit është Ministri Politik Bërse, përcakton standardet dhe bën kontrollin e zbatimit të këtyre standardeve në shumë aspektet mjedisit, pavarësisht nëse aktiviteti ushtrohet nga sektori privat, nga sektori publik, nga bashkitë apo nga agjencitë qendrore. Në kur flasim për monitorimin e cilësisë ajrit, në vitin 2023 kemi investuar dhe instaluar 9 stacione të monitorimit të ajrit, pre nga kemi dhe rezultatet e para, është një punë në proces, si pas rezultateve të para, por ne do të bëjmë raportimin në muajt e parë të këtij viti, për vitin që kaloi pranë Agjencisë Europiane për Mjedis, ku kemi dhe detyrimin dhe del që aty raporti publik. Le të themi të dhënat e para na flasin për parametra në përgjithësi në një mesatare brenda normave të përcaktuara nga BE-ja. Ka në pika të caktuara, në ditë të caktuara problematika, si që është për shembull në periudhat e dimrit ku shtohet intensiteti i ngrojes me druzjari në zonën e Korçës, ku këto parametra nuk janë të qëndrushëm, por monitorimi është një proces që bëhet në vazhdimsi i përditshëm. Ne parashikojmë që për vitin 2024 të shtojmë edhe 3 stacione të tjera dhe të shtojmë gjithashtu dhe stacionet lëvizse të monitorimit të ajrit, të cilat kanë një tjetër funksion për parametrat të caktuara, por të cilat në këtë vit na kanë rezultuar shumë efikase. Nga ana tjetër, përsa i përket monitorimit të ujrave të ndotura, sidomos të ujrave të ndotura, të cilat derdhen në ujrat larës. Ujrat larës kanë parasysh vijën bregdetare, problematike, cila sigurisht shtohet në periudhën e pikut, ku popullësia e Shqipërisë, siç e shikojnë shifrat, shtohet me 5 herë, dhe për këtë arsye dhe duke pasur parasysh atë që thash pak më parë, standardin e cilësisë së turizmit, me një akt normativ, qeveria ka miratuar vetëm pak javë më parë krijimin e një task force të dedikuar për monitorimin e shkarkimeve të ujrave të ndotura. Është një task force cila, një akt normativ i ndërmarr nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit për të ndjekur në mënyrë të graduale dhe me zona, duke filluar nga zonat më problematike, ose atje ku e kemi përqendrimin më të madh, pranë të gjithë subjekteve të cilët ofrojnë shërbim akomodues apo shërbime të tjera turistike gjatë gjithë vijës së bregdetit, duke do ta vazhdojmë pastaj më tej, duke u shtrirë në të gjithë territorin. Gjithashtu, hyn këtë vit në fuqi edhe një VKM e re që ne kemi bërë për lejet për VNM dhe lejet e mjedisit. Qëllimi i rishikimit të kësaj, të këtij vendimi të Këshillit Ministrave është shkurtimi i burokracive, shkurtimi i afateve për të mos për të evituar një ndër problematikat që na vjen nga biznesi për sorollatje në për letra, në për zyra apo pavarësisht se sistemi është i gjithë online,
kemi shkurtuar kohën dhe afatet e aplikimit në favor të biznesit dhe në përqendrim të punës nga ana e administratës, nga 60 ditë maksimale në 25 dhe nga 23 dokumenta që kërkoheshin për aplikimin online në vetëm 5 të tilla, duke bërë që një pjesë e dokumentave të nevojshme, që janë po aq dokumenta shtetërore, do të prodhohen nga vetë administrata falë sistemit i Albania ku mund të merren të tilla informacione. Paja kërkuar këto subjektit privat me qëllim që t'i lehtësohet jeta sektorit dhe sigurisht, duke ulur sorollatjet, ulet edhe çdo lloj mundësie për, korrupsion. Do të kemi një tjetër nisëm të re për vitin 2024, jemi në bashkëpunim me Akshin për të ndërtuar një sistem digital të integruar mjedisor pranë Agjencisë Kombëtare të Mjedisit për të siguruar një kontroll më të mirë monitorimi në bazë të dhënash në të gjithë territorin dhe po kështu brenda vitit 2024 fillon vjet në funksion dhe bëhet i plot regjistri kombëtar i kimikateve, një tjetër detyrim ky i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit dhe Agjencisë Kombëtare të Mjedisit. Dua gjithashtu të risjell vëmendjen në një tjetër iniciativë që ne morëm që në vitin 2022 dhe 2023, që ka të bëjë me ndalimin e qeseve plastike. Sigurisht është një ndër ato të këqija të mëdha që na ka sjell rritja e konsumit, nuk është një fenomen shqiptar, është mbar botror, vazhdon të jetë një problematikë shumë madhe, kemi një ulje shumë të madhe të sasisë së përdorimit, e cila është praktikisht edhe kur ke një qese të vetme nën parametrat e lejuar nën 70 mikron, është e paligjshme. Janë kemi ngritur task force-n e cila gjatë vitit 2023 ka bllokuar mbi 5 ton qese plastike të paligjshme, duke zhvilluar mbi 5113 inspektime në gjithë në territorin. Kjo task force kemi vendosur do të riaktivizohet për vitin 2024, duke i dhënë një rol shumë të fort bashkive dhe policive bashkiake, për shkak se sektorët më problematiku ende vihet të re përdorimi këtyre qeseve në mënyrë të paligjshme, por vështirësisht të kontrollueshme janë tregjet e lira, të cilat janë përgjithsisht nën administrimin e bashkive. Prandaj, task force-a do të vazhdojë dhe do të shtrihet kryesisht në, këto sektor. Dua të them një gjë tjetër. E nisëm vitin 2023 edhe brenda ministrisë me një ndryshim me dëshirën për të ndryshuar në një farë mënyrë dhe qasjen ndaj menaxhimit të mbetjeve. Krijuam drejtorin e ekonomisë qarkulluese në një drejtori politike e cila ka dhe sektorin e edukimit dhe sektorin e riciklimit. Sepse është e vetmja metodë që merr shumë kohë, sigurisht, por drejt të cilës përshkon gjithë bota në përpjekjen shumë të madhe për të reduktuar volumin e madh të mbetjeve. Nuk është zgjidhja të shtojmë pafund landfille, sepse pavarësisht se për sa kohë kemi gjenerim sasi e mbetjesh, 5 fishim të popullsisë nga turizmi, mbetjet do të shkojnë në landfille, në pikat fundore të trajtimit të tyre, por në një kuptim afatgjat, duam, zduam, lufta dhe sfida me madhe është ndryshimi i mentaliteteve, qoftë të administratorve, qoftë të biznesit, qoftë të, familjarve dhe të qytetarve, të reduktimit, të volumit, të mbetjeve. Dhe kjo kërkon ndryshim mentaliteti, kërkon sjellje të reja ditore, mënyra të reja jetese, të cilat në fakt ne dikur i kemi pasur para viteve 90, thjesht nuk e dinim që atëherë bonim riciklim, por ishte ajo që bonim, po për arsye të tjera, jo për arsye ndërgjegjësimi. Do të fillojmë si vjet zbatimin e një tjetër projekti me BN, që është ekonomia qarkulluese. Programi ekonomisë qarkulluese konsiston në ndërtimin dhe investimin e sistemit të menaxhimit të mbetjeve, të menaxhimit integruar të mbetjeve në dy qarqe të cilat nuk e kanë një sistem të tillë, është qarku i Gjirokastrës dhe qarku i Kuksit. Janë me vend depozitime të kufizuara. Kam këtu parasysh Gjirokastrën që e investuam në vitin 2022, fillim 2023, por ose Përmetin apo Burrelin, por janë bashki të cilat praktikisht nuk kanë një pikë fundore. Kështu që
në respekt të në zbatim të master planit për menaxhimin e integruar të mbjeteve që e ndanë gjithë Shqipërinë në 10 zona menaxhimi, qarku i Kuksit dhe i Gjirokastrës do të investohen që nga investimi infrastrukturor i pajisjeve deri tek ndihma që do të jepet biznese, por dhe gjithë programet edukuese për të dyja këto qarqe për t'i pajisur me një sistem të tillë. Gjithashtu në vitin 2024 parashikohet dhe krijimi një agjencie të re kombëtare që do të quhet Agjencia Kombëtare e Ekonomisë së Mbetjeve, që do të jetë si thuaç agjencia ekzekutive për të ndjekur pikërisht këtë program, por edhe programin tjetër me KFV-n për sistem për investimin në 6 zona të infrastrukturave të menaxhimit të mbetjeve, siç janë stacionet e transferimit, pajisjet me mjete lëvizëse e kështu me radhë. Në vitin 2023 nisëm një përvoj të re në frymën e ekonomisë qarkulluse me qendrat e kompostimit, ndërtuam 5 të tilla në bashkëpunim me Gizin, programin e bashkëpunimit gjerman, konkretisht në Belsh, Roskovec, Cërrik, Prenja dhe Skrapar, si që shikoni, janë bashki të vogla, por janë bashki me një shtrirje të madhe të pjesës rurale, ku gjenerohen me sasi shumë të madhe mbetje të gjelbërta, të cilat në fakt në mënyrë të pasak të padrejt, i ngarkohen mbetjeve urbane duke shtuar kostot për bashkit. Ngritja e qendrave të kompostimit, përveç se krijon një tjetër mentalitet, por edhe krijon ekonomi dytësore për bashkit. Do vazhdoj me tre të reja brënda vitit 2024 në përmet Shkodër dhe Pogradec. Fillojmë gjithashtu një projekt shumë të rëndësishëm në vitin 2024 me Bankën Botërore. Projekt me të cilin është përnuar prej 2 vjetësh, që ka të bëj me ndërtimin e impianteve të trajtimit të ujërave të ndotura në gjithë rjedhën e Vjosës. Se sigurisht Vjosa parë kombëtar, po nuk është në një sekret dhe dihet që të gjitha bashkit rreth 8 të tila, të cilat bregojnë në një farë mënyre qoftë Lumin Drino, qoftë Lumin Vjos, ujrat e ndotura në një mënyrë ose në një tjetër përfundojnë në Vjos. Dhe nuk mund të flasim për një parë kombëtar dhe për ruajtje të biodiversitetit apo të specieve ujore pa një investim të tillë. Prandaj 80 milion dollar kredi e butë që marrim nga Banka Botërore do të investohet në një program 3 vjeçar, jo thjesht investim infrastrukturor i impianteve, por një program që do të përfshijë edhe aftësit menaxhuese të bashkive për ta bërë të qëndrushëm të investim, edhe bizneset e vogla për të shoqëruar ato qoftë në investimet e vogla që duhet bëjnë në mirëmbajtje të apo në trajtimin e ujrave të ndotura që prodhojnë, qoftë edhe në ndihmën që duhet jepet fermerëve. Një tjetër iniciativë ligjore që ne kemi ndërmarrë dhe kemi hedhur për konsultim publik është ligji për përgjegjësitë e zjeruara të prodhuesit. Është një ligj i vështirë, është një ligj shumë teknik, është një ligj i cili për Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit ne si thua punën e madhe e kemi bërë, e kemi hedhur në konsultim publik, ka pasur debate, e mirë kuptoj që ka pasur debate sepse kjo do të thotë një kosto e shtuar për bizneset që prodhojnë ose importojnë mallra apo shërbime të cilat gjenerojnë mbetje, duke filluar që nga bizneset që prodhojnë apo importojnë ujë të ambalazhuar, pije të gjitha llojeve të ambalazhuara, ushqime të ambalazhuara, ato që prodhojnë apo importojnë bateritë të gjitha llojeve nga më të vogla deri ke akumulatorët, kompanitë që prodhojnë apo importojnë elektroshtëpiake, apo ato që importojnë makina të cilat në fund të jetës së tyre kthehen në mbetje. Kemi identifikuar këto 4 rryma kryesore, prodhuesit apo importuesit apo shpërndarësit e të cilve duhet tashmë të marrë dhe një tjetër përgjegjësi të shtuar, prandaj quhet përgjegjësia e zgjeruar e prodhuesve dhe importuesve, të cilët fal këtij ligji do të duhet të organizohen me forma të reja midis tyre për të gjurmuar mbetjet që i gjeneron biznesi i tyre dhe për të rikuperuar, për të ricikluar dhe për të rikthyer në ekonomi. Është një ushtrim i komplikuar. Në Ballkan, disa vend, pothuajse vendet të cilat janë pjesë e Bashkimit Evropian, siç është Slovenia dhe Kroacia, e kanë këtë ligj. Maqedonia gjithashtu e ka një ligj të tillë,
jo lehtësisht të zbatushëm. Kosova është në përpjekje për ta bërë, ne kemi gati, por duke ju përgjigjur kërkesës së biznesit, po marrim më shumë kohë për konsultime dhe për ta diskutuar pikërisht për impaktin që ky ligj do të ketë në financat edhe të shtetit, por edhe të biznesit. Prandaj do t'i japim gjithë kohën e dur, por është një ndër ato, si të thua, shtyllat që me patjetër duhet ta bëjmë, jo thjesht sepse kemi detyrim të AKIS, të legjislacionit europian, por sepse është një domosdoshmëri për Shqipërinë e vitit 2030. Dhe thënë kjo, pjesë e të njëjtit projekt, të njëjtit paket, apo të njëjtës, le të themi, portofol, është rishikimi i ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve, ligji cili daton në vitin 2011, nuk i përgjigjet dinamikave të sotme, ose ka rezultuar në disa prej shumë klauzolave të veta i pasbatushëm ose i pasbatuar. Në këtë qasje të re, ky ligj në bashkëpunim me ekspertët e BE-s do të rishikohet i tëri për të bërë më i qartë, më i zbatushëm dhe për të pajisur me gjithë instrumentat e vet të zbatimit. E fundit, por jo për nga rëndësia, e lash qëllimisht, dua ta përfundoj këtë prezantim me sektorin e pyjeve, ku vitin 2024, si që kishim vitin 2023 vitin e vjosës, vitin 2024 e kemi vitin e pyjeve. Jo vetëm me fushata pluzimit, tani është edhe periudha biologjike e mbjelljes, puna në fakt ka filluar që në nëntor, por sidomos ndërgjegjësim, sensibilizim dhe edukim. Por do të kemi një takim tjetër për këtë, sepse pas një jave së bashku me kryeministrin dhe me kryetarët e bashkive, do ta bëjmë, të cilët janë administratorët e drejtë për drejtë të pyjeve në territorin e Republikën e Shqipërisë, do të bëjmë publike gjithë kalendarin, gjithë programin sensibilizues edukues, por edhe gjithë partnerët, kuftoj që të jenë të gjitha mediat bashkëpunuese, ndihmuese në këtë vit që do të mbajë emrin e pyjeve. Shumë faleminderit për vëmendjen, sidomos për durimin, edhe jam shumë e gatshme të përgjigjem pyetjeve tuaja. Zonjë Ministër, përshëndetje, Osman Stafa, News 24. Në fakt, kam tre pyetje, dy në sa i përket turizmit dhe një për mjedisin. Ju thatë dhe si pas Bankës Shqipërisë gjithashtu se në Shqipëri, si pasoj e 10 milion turistve, ka 3.2 miliard euro pra të hyra në ekonominë shqiptare. Sa nga këto para ka fituar shtetë shqiptarë? Dhe çfarë kanë fituar shqiptarët nga 10 milion turistët, pra konkretisht, pyetja e parë. Pyetja e dytë, nëse në Shqipëri, sipas Bankës së Shqipërisë, pra kanë hyrë 3.2 miliard euro, e pjestuar kjo me 10 milion turist, i bie një mesatare 320 euro për person, pra turist, një turist në Shqipëri, ka harxhuar 320 euro gjatë qëndrimit të tij, por duke pasur parasysh biletën e avionit, duke pasur parasysh hotelin, çmimet, duke pasur parasysh restorantet, çmimet e restoranteve, bie që ky turist ka ardhur dhe është larguar më njëherë nga Shqipëria. Çfarë ka ndodhur? Dy janë mënyrat ose mundësitë, ose s'kan qenë 10 milion, ose informaliteti ka bërë kërdin. Sipas jush, cila është e vërteta? Dhe pyetja e tretë lidhet me mjedisin. Ju përmendët zonën e Korçës, si nga zonat e cila në kohën e dimrit ka problematik sa i përket ndotjes së ajrit, si pasoj e djegjes së druve. Po Tirana, si pas jush, a ka problematik duke qenë se si pas informacioneve dhe disa raporteve, grimcat PM2.5, cilat janë mjaft rrezikshme për shëndetin e njeriu, duke qenë se hynë me njëherë në organizëm pa u filtruar, janë mjaft rrezikshme dhe shkaktojnë kancer, pra smundjet mjaft të rënda, smundjet frymarrjes. Dhe kjo shkaktohet, kjo grimc shkaktohet nga trafiku i rënduar që Tirana e ka, e po ashtu edhe nga ndërtimet e shumta. Sipas jush, Tirana, a është një zonë kuqe sa i përket problematikës së cilësisë së ajrit? Faleminderit. Shumë faleminderit. Pyetjet tuaja që kanë të bëjnë me një të dhënë, të cilën fare mirë mund ta gjeni pranë zyrës së tatimeve, dhe unë nuk do të bëj sot as drejtorin e tatimeve që kontabilizon
vjeljen e taksave dhe as ministrin e financave të cilin, i cili dje dha një konferencë për shtyp me mjaftushëm të dhona. Prandaj, ruaj të drejten që të mos ndryshoj kasketën që kam atë të ministrit të turizmit dhe të mjedisit, por nga ana tjetër 3.2 miliard euro, sigurisht duke referuar bankës së Shqipëris, janë të para të hyra në teritorin e Shqipëris. Dhe ajo që është e rëndësishme, pa bërë një aritmetik pak simpliste se sa i bie nga këta 3.2 miliard të ketë harxhuar çdo turist, janë parat të cilat janë injektuar në ekonominë e Shqipërisë. Janë injektuar sepse turistët blejnë në për dyqane, apo blejnë në për restorante, apo paguajnë hotelet, apo paguajnë taksit, apo përdorin karburant, apo marrin makina me qira. Sigurisht, gama e harxhimit dhe shpenzimit të këtyre parave është brenda të gjithë sektorit të ekonomisë. Edhe shifrat që u deklaruan dje nga ministri, që kanë bëjnë edhe me punësimin, që kanë bëjnë edhe me inflacionin, që kanë bëjnë edhe me tatimet, janë shifrat të cilat shkojnë paralel me këto 3.2 miliard euro. Ajo që është e rëndësishme dhe dua shumë t'i përgjigjem pyetjes tuaj, çfarë kanë fituar shqiptarët? Shqiptarët dhe Shqipëria, të gjithë bashkë, ku bëjmë pjesë dhe ne të dy, kanë fituar në radhë të parë një imazh tjetër që jena bën mirë të gjithve, jo thjesht për të qenë krenar për Shqiprin, po për të qenë krenar sepse Shqipëria sot është kryefjalë e turizmit, e një aktiviteti që me definicion është ekonomia e kënaqësisë. Pra është një imazh pozitiv që na përkthehet edhe në të mirë politike dhe në të mirë investimet, sepse në një vend ku reputacioni është negativ, në një vend ku reklamohet, flitet, përflitet vetëm për problematika, sigurisht kjo nuk tërheq investitor, kjo nuk jep garanci, sigurisht që kjo na prodhon pastaj efekte negative si ato që kemi njohur në tranzicionin e gjatë dhe të vështirë. Pra, unë mendoj që përfitimi është jashtëzakonisht shumë i madh, i cili pastaj përkthehet në ekonominë dhe të çdo familje, dhe po të shikojmë, unë gjithmonë kam zakon që ilustroj me shembuj të vegjël nga një vend i vogël siç është Gjirokastra. Nuk surprizoj njerëj që i referohem edhe sot Gjirokastrës. Por Gjirokastra në vitin 2013 në kalane vet Ministria e Kulturës ka arkëtuar bileta vetëm për 6.900 vizitor. Ministria e Kulturës, e cila vjel të ardhurat nga biletat e vizitorve në Kala. Vetëm pak ditë më parë, kemi 218.000 vizitor që kanë hyrë në Kalan e Gjirokastrës. Që do të thotë janë të ardhura që shkojnë në arkën e ministrisë, por dhe të shtetit, por janë 218.000 vizitor që kanë kaluar në gjithë qytetin e Gjirokastrës, kanë ngrënë, kanë pirë, kanë fjetur, kanë blerë, e kështu me radhë. Janë 218.000 ambasador që brenda Shqipërisë në rajon apo në Europë flasin për Gjirokastrën, për pasoj dhe për Shqipërinë. Dhe nuk po flas për 100.000 të tjerë, të cilët kanë shkuar në Gjirokastër pa shkuar detyrimisht në Kala, se mund ta kenë vizituar një herë tjetër, por nga Gjirokastra që thash kishte 6.900 vizitor në vitin 2013, kemi sot Gjirokastër me 300.000 vizitor. Dhe pazari Gjirokastrës nga një vend i vdekur në vitin 2014 dhe 2015, ku jeta mbaronte në orën 2, pra që sa kishte, sot është një pikë reference e turizmit gjithvjetor, ku praktikisht nuk gjen më hotele, pavarësisht se nga dy hotele që kishte në 2013, se sigurisht llogarit për të kuptuar dinamikën e madhe bëhen të paktën në një 10 vjeçar, sot po të futemi tani në booking.com, kemi mbi 150 oferta akomoduse. Të gjitha këto janë para që hynë. Sigurisht angelit shumë për të bërë, me që përmenda Booking, Booking.com dhe Airbnb, që janë dy platforma ndërkombëtare, të cilat sot po rezultojnë problematike gjithandej për sa i përket të raportit të ardhurave dhe fitimeve që mbeten brenda vetëm tek një familje apo që ndahen edhe me shtetin. Dhe kjo është arsye pse është ndërmarrë tashmë një iniciativë nga Qeveria Shqiptare, nga Drejtoria e Tatimeve, ka filluar një komunikim zyrtar me këto platforma, nuk po e bëjmë vetëm ne, po ndodh kjo ndërkohë dhe në vendet e tjera, edhe të rajonit, por edhe në Europë, për të rregulluar marrëdhëniet drejt formalizimit, por gjithashtu dhe drejt vjeles së të ardhurave. Dhe kështu i jap pak a shumë pyetje, përgjigje pyetjes për informalitet. Po jemi shumë të ndërgjeshëm që një pjesë e madhe e vizitorve, e madhe e vogël, nuk e matim dot.
të paktën unë nuk i kam të dhëna, do presim derisa instati, që është institucioni zyrtar që na furnizon me të dhëna mbi bazën e metodologjisë së vet dhe të anketimeve, do të na japi dhënat për gjithë vitin 2023 për të kuptuar sa prej këtyre rrin në me formulën e Airbnb-s, që gjithsesi ja prapara që hyn ekonomi shqiptare tek familjet shqiptare, sa prej këtyre rrin në për dhoma me qira apo apartamente të, jo në përmjet këture platformave, po në kontakte individuale, sa në për strukturat akomoduse, që t'jemi të sakt që t'mos bëjmë komente hamendësime. Nga na tjetër, dua të shtoj këtu se më doli nga mëndja pak më par, jemi duke punuar me FSH-n për ngritjen e një sistemi të dedikuar të statistikave për turizmi. Statistikat kanë një instrument dhe një metodologi të veçantë që quhet Satellite Account of Tourism, që është SAT, është një metodologi ndërkombëtare që e udhëzon organizata botërore e turizmit. Shqipëria nuk e ka pasur një të tillë. Burimet tona statistikave janë Instati, Banka e Shqipërisë dhe Policia. Dhe Policia na furnizon me të dhënën sipas sistemit TIMS për 10.1 milion turistë, që sigurisht nuk ka se si të jenë fiktive, ju mund ta verifikoni këtë vetë edhe pranë burimit zyrtar për katës. Përsa i përket mjedisit, dua të theksoj që nuk do të thotë kur flasim për monitorim që janë të gjitha ditët perfekt. Pa dyshim Tirana që është metropoli Shqipërisë ka një intensitet më të madh. Por pa dyshim që Tirana ka shumë më tepër makina se sa Gjirokastra, po të doni. Atëre, fola për 9 stacione metrorit, 2 prej cilave janë Tiranë. Unë fola për 9 stacione, në të gjithë kemi instaluar 9 stacione në mjaftojnë, jo nuk mjaftojnë. Kemi në gjithë Shqipërinë. E thash pra dhe një herë 2, nuk ka nevojë ta. Pra, në Tiranë ka 2 stacione monitorimi të vendosura nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Do vazhdojmë të shtojmë. Pa dyshim Tirana ka më shumë nevojë. Pa dyshim gjithë Shqipëria ka më shumë nevojë. Kjo është arsyeja pse 2 prej tyre sot që flasim, pra 7 janë fikse, 2 janë të lëvizshme që lëvizin përgjithsisht në përgjith. Edhe atje ku ka problematika, ku ka një incident, ku ndodh një shpërthim apo një degradim epizodik, e lëvizin për të bërë matjet e nevojshme. Sigurisht që ka dhe mjete të tjera të cilat mund të bëjnë matjen e ajrit, që nga ato mjete teknologjike që çdo biznes ka biznese që i kanë, Bashkia Tiranë mund të ketë vetat, unë po flas për çfarë bën Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Pra Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka 2 pika në Tiranë. Kjo nuk do të thotë që në Tiranë ka vetëm 2 gjithsej. Nuk mund të flas dhe të them se sa kanë biznese apo institucione të tjera apo vetë bashkia që mund të ketë aparate matës, që të jemi të qartë. Ajo që ndodh është që me përforcimin e rregullave, qoftë të ndërtimit, ne, mbase ju jeni i ri, po le të themi vetëm 6-7 vite më parë, Tirana i kishte të gjitha ndërtimet të pambulura, i kishte të hapura, ndërkohë në gjithë këto vite janë forcuar rregullat, siç janë forcuar rregullat për qarkullimin, siç janë shtuar parkingjet non toksore, siç janë shtuar rregullat me pagesë. Pra janë rregullat të cilat në një mënyrë ose në një tjetër ndikojnë në ndryshimin e sjelljes tonë, qoftë edhe kulturalisht, të cilët le të pranojmë, e kemi zakon të marrim edhe kur bieshin në vend që të marrim çadrën, shpeshherë marrim makinën. Le ta pranojmë gjithë ne, edhe ne që jemi këtu. Pra, është një ndryshim në radhë të parë mentaliteti për të Tirana nuk është kaq e madhe. Unë kam jetuar në Tiranën ku lëvizje vetëm me këmbë. Dhe s'kishe nevoja po me bicikletë. Janë shtuar pistat e bicikletave, po. Sa më shumë shtohen këto mjetet e tjera më eko miqësore, aq më shumë ulet. Por kjo nuk është një gjë që ndryshon brenda ditës. Kështu që në këtë kontekst jemi në proces të rritjes së standardit, të përmirësimit të cilësisë dhe të forcimit të monitorimit. Kjo është detyra jonë në fund të ditës. Jo, nuk më rezulton që Tirana të jetë zonë kuqe në mënyrë permanente. Thash, mund të ketë pika në një moment të caktuar, po them kohë ditën e hënë, por unë nuk mund t'ja u konfirmoj një gjë të tillë, për sa kohë nuk kam një grafik përfundimtar për vitin 2023, të cilin edhe kur ta kemi, patjetër që do ta ndajmë me ju. Aigena Korbi, televizioni ABC News. Çfarë masa është ka ndërmarrë qeveria? Mund të më veçoni tre kryesoret që numri i lartë i turistëve të mos na kthehet në bumerang. E kam fjalën edhe në aspektin e mjedisit, por edhe në zhgënjimin e
shumë turistëve që mund të vinë dhe mund mos rikthehen më në Shqipëri. Pyetja juaj është shumë, më vjen shumë mirë që ma... Dhe tjetër, okay. Edhe një tjetër. Çfarë do të ndodhë me zonat e mbrojtura? A do të kenë atë, ata këto zona, do me thënë statusin strikt të mbrojtura, si që parashikon ligji, dhe në objektivin tuaj për të zhvilluar ato? Për çfarë zhvillimi bëhet fjalë në këto zona? Atëre të jap ty përgjigjet, pastaj kaloj tek ju. Faleminderit. Unë ju falenderoj për pyetjet, janë pyetje ose më saktë janë shqetësime, të cilat i bashkëndajmë. Sigurisht këtë kisha parasysh kur thash në fillim të prezantimit tim që okay, 10 milion turist, 10.1 milion, mos ta ham ato 1 milionshin, është vërtet një arritje, edhe ishte e paimagjinueshme deri para disa pak vitesh. Në 2018 thonim që në objektivat që kishte qeveria 2017-10 milion do të arrijmë në vitin 2030, dinamika eci në mënyrë të tillë, edhe kjo është merit e Shqipërisë dhe shqiptarëve, padyshim, që i kemi 10.1 milion në vitin 2023. Dhe këtë kisha pak a shumë prapë parasysh kur thash që këtu është sfida jonë e madhe, edhe 2024 do të jetë prova e zjarrit që kjo të mos na kthehet në bumerang. Kjo është arsyeja pse duhet të synojmë turizmin elitar që të mos kërkojmë rritje sasiore, por rritje cilësore. Të mos kërkojmë thjesht volume, po të kërkojmë vlera. Dhe këto shkojmë paralelisht, jo thjesht me dëshirë. Nga ana tjetër, sigurisht që do të vazhdoj kureshtja se tashmë, le të themi, nami i mirë na ka dalë, dhe kjo është një ndër arritjet, dhe do të vazhdoj kureshtja shumë vizitorve, të cilët, si pas gjithë analizave të organizatës botërore të turizmit, mbas pandemisë, kam pësuar një ndryshim të profilit, pra profili psikologjik i turizmit, i turistit ka ndryshuar, është turisti mbas pandemisë kërkon të rri më shkurt dhe të lëvizi më shumë. Të zbuloj destinacione të reja dhe Shqipëria ta ofron këtë e gjendur përballë Italisë, midis Greqisë dhe Kroacisë, është pikërisht në hartën perfekte për të zbuluar krahas këtyre gigantëve që kanë dekada që vizitohen, si destinacione është i aksesueshëm shumë lehtë midis kësaj harte dhe ofron një gjë të panjohur e përzier midis misterit edhe bukurisë, midis traditës dhe diversitetit, por sidomos duke qenë dhe vendi më i sigurt për sa të paktën në Ballkan, por edhe në Europë është cilësuar për vitin 2023 si një ndër vendet më të sigurta për turizëm. Kjo do të sjellë fluks të shtuar. Dhe tur operatorët privat flasin për një rritje, të paktën deri në muajin tetor, këtë shifër e kam të muajit tetor 2023, për një rritje për 25% të kontratave, edhe të kërkesave. Por edhe flasim për çmime të rritura, 34% më shtrenjtë për të njëjtën periudhë, për të njëjtat kategori se sa viti i kaluar. Këto janë lajme të mira, ama sigurisht ne nuk mund të dalim dhe themi nuk duam ti je një turist masiv, ti je një turist që nuk harxhon lekë, kështu që ti s'do futesh. Sigurisht ky është një seleksionim që do të bëhet në dy mënyra. Në radhë të parë duke rritur ne cilësinë e shërbimit, duke rritur ne standardet, duke i ofruar hotele dhe garanci për të cilat dhe prandaj ato 15-17 hotelet e brendeve ndërkombëtare janë pjesa asaj listës që një turist elitar, një turist që vjen harxhon shumë para, e kërkon si një ndër indicjet që në Shqipëri mund të bëhet turizëm i standardit që unë dua. Sigurisht që duke u kujdesur të gjithë bashkë dhe prandaj sensibilizimi dhe roli, dhe unë ju falenderoj se dua të them që viti 2023 media ka qenë një ndër transmetuesit të gjithë gazetarët më të mirë, më të drejtë për drejtë dhe më të vërtet të realitetit turistik shqiptar. Është një shërbim, jo thjesht një punë profesionale, por është një shërbim shumë i madh që i bëhet sektorit. Sigurisht që këtu kërkon një mobilizim shumë të madh nga ana e biznesit. Ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me operatorët privat, qoftë hotelier, qoftë restorantet, qoftë tur operatorët, që të mos, si të thuash, mos të na krijohet asnjë grop në zinxhirin e shërbimit. Dhe prandaj mobilizimi dhe puna për vitin e ardhshëm ka filluar në shtator, që në një shtator të vitit që sapo mbyllëm. Të gjitha këto janë masa që ne marrim për të garantuar një turizëm të qëndrueshëm, një turizëm që nuk na cënohet në imazh dhe që të mos kemi njerëz që ikin pa kënaqur. Do ketë incidente aty këtu, sigurisht të gjithë ne na ndodhin edhe në lëvizjet që kemi, por rëndësia ka që të mos jenë fenomene.
por të mbeten episode të veçuara. Prandaj jemi tërë kohën me antenat lartë, ndërkohë vazhdojnë investimet sepse një ndër kërkesat me të drejtë të turistëve për të arritur ato destinacione të cilat duan të zbulojnë janë është transporti, është infrastruktura, janë rrugët. Pra nëse për të shkuar nga Tirana në Sarandë dikur duheshin 8 orë, tani me të gjitha rrugët e aksesit, qoftë edhe me hapjen e rrugës Kardigj Delvin, bëhet në 3 orë. Himara përmes rrugës Lumit Vlorës, gjithashtu është afruar shumë më tepër. Hapja e tunelit Llogaraz e shkurton, pra janë distanca që ai turisti elitar që përgjithsisht nuk udhëton nga zbritja e avionit 3 orë për të shkuar në një destinacion. Prandaj, ky kombinim dhe kjo përgjithsi dhe ky koordinim është sfida jone përbashkët, është një sfidë shqiptare, nuk është vetëm sfidë e qeverisë, ku pa diskutim qeveria ka përgjithsinë kryesore të rregullatorit në territor të gjithë këtyre faktorëve. Zonat e mbrojtura? Okay. Nuk e kam harruar pyetjen. Atëherë, përsa i përket zonave të mbrojtura, pas një dilemë mbetet një prioritet shumë i rëndësishëm. Po po ashtu është e nevojshme dhe të kuptojmë çfarë ka ndodhur me zonat e mbrojtura, jo thjesht si një fotografi e vitit 2023. Zonat e mbrojtura, që do me thënë zonat natyrore, a ose ato pjesë të natyrës që paraqesin veçori të tilla që duhen ruajtur, dhe të cilat i kanë shpëtuar ose për hir të historisë njerëzore apo dhe të vëmendjes po të doni në shekuj ruajnë sot disa vlera të rëndësishme unikale të specieve apo të biodiversitetit apo të ekosistemit që krijojnë në dekada janë konsideruar zonat mbrojtura dhe kjo jo tani në vitet 50, vitet 60, vitet 70. Sigurisht tranzicioni edhe këtu bëj një paralelizëm dhe me trashëgimin kulturore, edhe për shkak të përvojës që kam si ish ministre kulturës. Ku kemi pak a shumë të njëjtin parim konservues të trashëgimisë kulturore, të aktivitetit njerëzor historik. Periudha e tranzicionit ka qenë një periudhë e gjatë, e vështirë dhe e egër. Dhe në zona të mbrojtura, të shpallura si të tilla në vitin 60, sot në disa territore nuk i kemi më të paprekura. Sepse dinamika demografike, urbane dhe gjithë ndërtime dhe gjithë badërdia pa leje, me vënd, pa vënd, nuk është ky momenti dhe nuk kam ndërmend t'i futem kësaj analize se kemi 10 vjet që e flasim, përfshi këtu dhe mungesën e planifikimit të territorit, sjell në vëmendjen tuaj që ligji për planifikimin e territorit, i miratuar për herë të parë në vitin 2009, ka hyrë në fuqi për herë të parë në vitin 2014, dhe pa planifikim të territorit ti nuk arrin të zhvillosh as të mbrosh zonat e mbrojtura dhe as të kuptosh ku duhet zhvillim bujqësi, ku industri, ku turizëm e ku qendra urbane. Pra, e gjitha kjo ka sjell ndërhyrje të aktivitetit njerëzor në të gjithë territorin. Duke ndërhyrë dhe në ato harta të cilat ishin të quajtura zonat mbrojtura. Ksamili është një e tillë, qyteti i Divjakës është një e tillë, gjithë pjesa e zhvilluar e Velipojës është e tillë. Në Valbon kemi ndërhyrje të tilla, në Pogradec gjithashtu. Prandaj, edhe parimet e IUCN-it flasin pikërisht për një evolucion dhe vlerësim të her pas hershëm të situatës, por ka edhe zonat të tjera të mbrojtura që mund tjetë një monument natyre, që mund tjetë një pejzazh, që edhe për arsye natyrore, për shkaqe natyrore, që mund tjetë një rëshqitje, një tërmet, një erozion, apo thjesht një fund cikli natural i një monumenti natyre për një arsye natyrore apo historike, të cilët ndryshojnë këtë gjendje. Pra, nuk janë të fiksuara një herë për gjithmonë. Prandaj, vlerësimi është i domosdoshëm. Në zbatim të ligjit të zonave të mbrojtura, dhe dua të theksoj këtu që Shqipëria është shumë më në avangard se sa shumë vende të tjera të rajonit, e konfirmuar kjo nga zyra rajonale e IUCN-s, është shumë e avancuar përsa i përket menaxhimit, vëmendjes dhe prioritetit që ka dhënë zonave të mbrojtura. Në vendet tjera të Ballkanit, po doni Serbinë, po doni Maqedoninë e Veriut, nuk ka një agjenci të dedikuar për zonat e mbrojtura, nuk ka asnjë ligj të dedikuar, është rregulluar brenda ligjeve mjedisore. Në vitin 2015,
Ne ngritëm agjencinë kombëtare të zonave të mbrojtura me 12 drejtori rajonale, të cilat administrojnë territoret e zonave të mbrojtura. Ka pasur rishikim të zonave përgjithsisht. Ky rishikim ka sjell shtim të zonave të mbrojtura në vitin 2022 dhe në zbatim të ligjit të 2017-s, që është ligji i parë për zonat e mbrojtura, sigurisht rregullat janë zbatuar nga agjencia e zonave të mbrojtura. Por në territore të cilat bashkëndahen me komunitete, me bashki, me zhvillues të ndryshëm, të cilët janë vendosur aty ose kanë zhvilluar aktivitetin e tyre në këto vite. Dhe nuk e fshej që të pak në dhe në këto dy vite që unë drejtoj këtë ministri, kemi pasur shumë, po themi, kontradikta, të cilat janë shumë të shëndetshme, shumë të kuptueshme, sepse në një territor që ndodhet brenda një bashkie të vogël, siç mund të jetë po themi bashkia Pustec, po e marr si shembull se është më tipikja, ku mbi 95%, për të mos thënë 99% e territorit, të asaj bashkie është zonë mbrojtur. Dhe ku kryetari i bashkisë nuk ka pothuajse fare kompetenca në administrimin as të ekonomisë pyjore, qoftë edhe për druziari, as të territorit. Dhe sigurisht që kjo sjell pakënaqësi nga administratorët e territorit, të cilët votohen për të përgjigjur nevojave të banorëve apo të interesit të zhvillimit turistik, ekonomik të zonës. Edhe për të pasur të ardhra, janë përgjithsisht bashkitë ku kemi sipërfaqet më të mëdha të territoreve të zonave të mbrojtura dhe bashkitë më të vogla sepse janë kryesisht me karakter rural, ku kryetarët e bashkive nuk vjelin dot as të ardhra të kullotave për barind të cilët jetojnë, mbajnë ekonomitë e familjeve të tyre dhe të cilët nuk duam të na ikin që ande. Pra, të gjitha këto kontradikta që janë kontradikta normale të zhvillimit, por dhe të bashkëtesës në një vend kaq të vogël, sigurisht sjellin kërkesa të ndryshme, ose në qoftë se një fermer do të shtojë shtëpinë e tij, por ndërkohë e ka trashëguar shtëpinë se aty e ka ndërtuar gjyshi i vet apo babai i vet, në një territor zonës së mbrojtur ndeshet në rregullat e zonave të mbrojtura, të cilat në ligjin në fjalë janë të unifikuara pavarësisht tipologjisë, nëse është park kombëtar, që është shkalla më e lartë, apo është peizazh i mbrojtur, që është shkalla e 5 dhe që ka një shkallë më të lirë. Pra, të gjitha këto janë pjesë të një zhvillimi. Nuk vjet fare në diskutim prioriteti i zonave të mbrojtura. Dhe as jemi duke folur për ndryshim të asaj që është parimi substancial i ruajtjes së biodiversitetit. Ka një iniciativë ligjore nga deputetët e kuvendit, nga një grup deputetësh, nisur nga kërkesa e disa kryetarëve bashkish nga Veriu deri në Jug, të cilët në përvojën e tyre në këtë bashkëtesën disa vjeçare, le të themi, me specialistët e zonave të mbrojtura kanë pasur gjithë këto padakordsi, le të themi, secili në të drejtën e vet nga pozicionet në cilat ndodhen, të cilët kanë kërkuar një rishikim rregullash për të pasur më shumë, le të themi, zë në qoftë në procesin e vendimarrjes, qoftë në procesin dhe në mundësitë e garantimit të një ekuilibri midis zhvillimit të qëndrueshëm të zonës dhe ruajtjes së natyrës. Nuk është ekuilibër gjithmonë i lehtë për të zgjidhur, nuk mund të jetë bardhëzi dhe kjo është fenomen në cilën ne kemi marrë këtë kuvendin ai ka dërguar në qeveri, jemi në procesin ku të gjitha ministrit, të cilat në një mënyrë ose në një tjetër kanë detyrimin për të dhënë opinionin lidhur me këtë draft, jemi në Ministrinë e Turizmit duke e rishikuar me laps në dorë propozimin e ardhur nga kuvendi. Sigurisht unë personalisht kam disa rezerva, por të gjitha këto shumë shpejt do të dalin me një opinion të unifikuar të qeverisë që do t'ja dërgojmë kuvendit si një palë, si një grup tjetër interesi përveç grupeve të tjera të interesit që janë bashkitë, shoqëria civile, biznesi e kështu me radhë. Sfida është, se thashë që në fillim, që në këtë Shqipërinë e vogël edhe të ruajmë vlerat e jashtëzakonshme dhe pasuritë natyrore, por edhe të krijojmë ekuilibrin e duhur për zhvillim, qoftë nga komunitetet, qoftë nga sektori privat, se për shembull Vjosa nuk është se u ruajt si lumi i fundit i egër në Europë, se ka pasur një thellësi të madhe nga të gjitha qeveritë për ta ruajtur dhe të mos thjesht ajo zonë ka qenë e abandonuar,
ka pas mungesë investimesh dhe njerëzit janë larguar. O janë larguar në Greqi për shkak të afërsisë, o kanë ardhur në Tiranë, se Tirana 90 ishin 250.000 banor, sot jemi 1 milion. Janë prikërisht njerëzit që i kanë braktisur dhe nuk është zgjidhja që njerëzit të braktisin gjithë pelgun jugor të Shqipërisë. Zgjidhja është në gjetjen e këtij ekuilibri të qëndrueshëm midis njerëzit edhe biodiversitetit. Kjo është edhe arsyeja pse ajo kategoria e UNESCO-s njeriu dhe biosfera është një kategori pikërisht për territore të tilla ku jemi shumë të bashkëlidhur në një martesë të pandashme historike po dhe në të ardhmen midis njeriu edhe natyrës. Zonja Kumar Urbanist nga zonat e mbrojtura dhe kam një pyetje specifike për lumin e Shushicës, që është pjesë e gjithë parkut kombëtar të Vjosës, u shpalli i tillë së bashku me Vjosën. Sigurisht që për zonat e mbrojtura dhe vendimin e vitit 2022 që ju përmendët, ne jemi duke pritur një vendim gjykate i cili është kundërshtuar, domethënë vendimin qeverisë nga ana organizatave të shoqërisë civile për shkak të procesit i cili është ndërmarr për rishikimin e rjetit të zonave të mbrojtura dhe të paktën në disa shkallë është fituar nga organizatat e shoqërisë civile duke u dhënë të drejtë atyre dhe argumenteve për rishikim të zhvilluar jo të bazuar në kritere shkencore, por ndërkohë kemi një zhvillim gjatë vitit 2023 kur të paktën kanë nisur punimet për një ujësjellës në lumin e Shushicës që e merr ujin nga burimi i Lëpushës, që është burimi i këtij lumi. Dhe ndërkohë, edhe sipas lejes së lëshuar nga Agjencia e Menaxhimit të Burimeve Ujore, sasia e këtij burimi është, sasia mesatare e këtij burimi është më lartë se sasia e ujit të nevojshëm që nevojitet për ujësjellsin e praktikisht lumi rrezikon të mbetet pa ujë, që është edhe një nga arsyet pse ai është shpallur i mbrojtur. Cili është qëndrimi juaj dhe do të ketë Ministria e Mjedisit një rishikim ndoshta të lejes së dhënë përpara se kjo zonë të shpallet i mbrojtur. Ndërkohë përmendet monitorimet, por një aspekt i rëndësishëm janë edhe vetë monitorimet e bizneseve të pajisur me leje mjedisore. Përse Agjencia Kombëtare e Mjedisit nuk bën një verifikim të dokumenteve që dorëzohen nga bizneset, duke marrë të mirëqenë të gjitha matjet, po themi, që dorëzohen nga bizneset, ndërkohë që matje dhe raporte alternative tregojnë që në shumë zona ka nivele të ndotjes jashtë normave të lejuara, ndonse bizneset i raportojnë si brenda normave. Dhe një pyetje që lidhet me turizmin, është një projekt që pak vite më parë ishte në vëmendje shumë të madhe, por të paktën këto 2-3 vitet e fundit nuk është përmendur. Është po themi pedonalia Radhim Marina Orikum, që është pjesë e Lungomares, e cila është duke u ndërtuar tani, por aty Bashkia Vlorës ka patur një projekt, madje filluan para disa vitesh edhe prishjet e ndërtimeve, rënojat janë ende aty nëse kalohet, sidomos në afërsitë Marinës Orikumit. Pse nuk ka avancuar ky projekt dhe a parashikohet të avancojë në vitet në vijim? Faleminderit. Shumë faleminderit. Duke filluar me pyetjen tuaj të parë që ka të bëjë me ujësjellsin e Himarës, edhe të gjithë fshatrave, kur them Himarës, gjithë fshatrave të kësaj bashkie, e para të theksojmë që është një projekt i nisur përpara se sa lumi Vjosa të shpallej park kombëtar. E dyta është një projekt i bërë në një bashkëpunim me Bankën Gjermane KFV, me kredin lidhur në një marrëveshje me qeverinë shqiptare. Vite më përpara, është një projekt i filluar, i projektuar, i studiuar, i miratuar, i tenderuar dhe i filluar në zbatim përpara shpalljes së Vjosës Park Kombëtar. Ça dua të them me këtë? Që Vjosa kur u shpall Park Kombëtar, sikurse çdo zonë e re që shpallet, fotografohet në një farë mënyre situata në të cilën ndodhet gjithë territori. Nuk është i vetmi projekt i cili ka filluar dhe ka një historik fizik përpara datës së shpalljes. Dhe nga ana tjetër, të gjitha projektet e tjera, të cilat nuk kishin filluar, nuk kishte një angazhim financiar publik, nuk janë vazhduar, e kam fjalën tu konkretisht për disa kontrata ose më saktë leje, më shumë se sa kontrata, të dhëna për disa hece në pikë të ndryshme të Vjosës, po të cilat nuk ishin filluar. Sigurisht është përgjegjësi ashtu sikur se ju e dini, edhe një projekt tjetër hidrocentrali në Kalivaç, i nisur madje edhe fizikisht, është ndërprerë si një vullnet i qartë i qeverisë
por marje për si për dhe një përgjegjësie ligjore, juridike dhe financiare që mund të rrjedh prej saj në këto procese. Nga ana tjetër, lumi i Shushicës, i cili është deg e Vjosës bashkë me lumin e Bënçës dhe lumin e Drinos, nuk është drejt për s'drejt, besoj bijem dakord për këto, ju e përmendët, është një ndër burimet e lumit të Shushicës, pra po bëhet fjalë, burimi është një ndër burimet, secili nga tre degët, secila nga tre degët që ushqejnë Vjosën, ushqehen nga shumë burime. Unë mund t'ju them për shembull lumi i Drinos, edhe sepse i njoh territorin me pllëm, ka një tjetër deg që është lumi i Kardhiqit, i cili lum ushqehet nga 40 prenj. Pra, secili nga këto lumenj ka prenj të tjerë që e ushqejnë, të cilët historikisht dhe jetëmot kanë qenë gjithashtu dhe burime për ujë të pishëm, siç janë edhe sot. Dhe ka plot burime rreth rrotull këtij pellgu, me të cilën furnizohet me ujë të pishëm popullsia që jeton në këtë territor. Gjithashtu bëhet fjalë edhe për një ujësjellës i cili nuk fillon për herë të parë nga e para, është një ujësjellës ekzistues që në përputhje me vizionin zhvillimit të qeverisë, të territorit dhe të kësaj zone të Shqipërisë, ka nisur një projekt shumë të rëndësishëm për jetëzimin e turizmit, për të përgjigjur kështu në një farë mënyrë sërish pyetjes së koleges, që çfarë bëhet për të mbajtur këtë turizmin elitar në ato pjesë të cilat i kemi destinacione të paracaktuara për turizëm, ku ka nevojë për rrugë, ka nevojë për ujë, ka nevojë për shërbime të tjera që ofrohen nga shteti. Dhe bëhet fjalë për një proces të monitoruar nga studiot dhe nga gjithë ekspertizat mjedisore. Ka një proces ligjor i cili është udhërrëfyesi në cilin detyrohemi të kalojmë kur fillon një projekt i tillë. Etapat dhe fazat e të gjithë këtij procesi ligjor janë ndjekur një për një. Janë ndjekur një për një dhe madje në dijenin time, duke qenë se autoriteti kontraktor është Fondi Shqiptar i Zhvillimit, edhe për të bërë në një farë mënyrë për t'u përgjigjur, edhe duke qenë se merren në konsiderat edhe këto kërkesa që vinë, do të bëhet dhe një rivlerësim tjetër, është marrë një ekspert edhe nga FSHJ-ja dhe nga KFV-ja për të bërë dhe një rishikim tjetër, një studim po e quaj, fizibilitetit të situatës. Por, nuk kemi në asnjë moment shkelje të ligjit, janë respektuar të gjitha procedurat dhe përtej kufirit që përkufizon Shushicën dhe Vjosën, burimet në cilat përdoren dhe janë përdorur për nevojat e popullsisë, por dhe të zhvillimit ekonomisë, sigurisht do të jetë kjo bashkëjetesa e domosdoshme dhe prandaj plani menaxhimit. Po sigurisht është në proces. Po nëse po ma thoni si problem, s'besoj se është. Jemi në proces. Prandaj plani menaxhimit të Vjosës do të përcaktoj konkretisht se ka dhe terit pjesë të tjera të territorit, diku ka ca vaska peshku që ka 20 vjet që janë aty, diku përdoret për vaditje, diku përdoret për material. Pra, plani menaxhimit do të vendosë ato rregullat e lojës, që mund ta quajmë të lojës për bashkëtesë midis fermerëve që do të vazhdojnë të jetojnë atje dhe prap do kërkojnë ujë për vaditje, midis banorëve të cilët prap do të kërkojnë ujë për të pirë, midis turizmit të qëndrushëm, se vërtet bëjmë turizëm malor, po pastaj në darkë gjithë shkojnë në për hotele dhe duan të kenë dhe ujë për të larë dhe ujë për të pirë. Pra, ky ekuilibër do të jetë falë dy planeve të rëndësishme të menaxhimit. Një është plani menaxhimit të parkut kombëtar të Vjosës, i kombinuar me një tjetër projekt shumë të madh që unë e përmenda tek projekti BE-ja për Lumenjë, është plani i menaxhimit të basenit të Vjosës, që shkon përtej, si thua, kufive të parkut kombëtar, në të cilën po bashkëpunoj me AMB-un. Këto do të jenë rregullat e qarta të lojës për të përcaktuar gjithë periudhën, kohën, afatet, sasinë e përdorimit të atyre burimeve natyrore dhe jo vetëm ujë që të gjenden brenda këtij baseni. Kjo është e për Shushicën. Për sa i përket AKM-s, po, AKM-ja sot është në funksion në zbatim të plot të ligjit, të ligjeve, se janë një paketë të tërë ligjore, qoftë për mbrojtjen e mjedisit, qoftë për lejet mjedisore, qoftë ligji për vlerësimin e ndikimit në mjedis e me radhë. Dhe ky ligj ka përcaktuar, do të thosh, një model shqiptar, është një model sepse dihet që gjithë ligjet ne i hartojmë në përputhje me kriteret e ligjeve europiane, të cilët kanë në bazë të raptë monitorimit, në radhë të parë vetë deklarimin e bizneseve, të cilët kanë marrë janë pajisur me lejë mjedisore.
Ka një sistem të tërë monitorimi të planifikuar që në fillim të vitit, si pas regulave të inspektimit në Republikën e Shqipëris, që zhvillohet edhe nga agencia, pra përveç vetë deklarimit, bëhet regulisht plan inspektimi për të monitorar situatën, por edhe për të parë nëse situash vetë deklarimet e bizneseve janë në përputhje me çka kanë deklaruar. Përveç kësaj, çdo indicie që vjen nga media, shoqëria civile, nga njësitë e qeverisës vendore, apo nga komuniteti, është arsye mjaftueshme për të iniciuar kontrole inspektime të reja. Vetëm në vitin 2023, Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka bërë rreth 900 inspektime në të gjithë territorin. Dhe nga ana tjetër, unë bie dakord me ju që është nevoja për një sistem më të qëndërzuar të monitorimit dhe këtë kisha parasysh kur thash që jemi në bashkëpunim me Action për të ngritur një sistem digital si një lloj, le të themi, kulle kontroli, nëse mund të përdor këtë shprehje, për të pasur në kohë reale kontroll mbi të gjitha sistemet, mbi vetë deklarimet, mbi monitorimet dhe mbi inspektimet e targetuara. Sigurisht nuk është asnjëherë situata roz, sepse kjo është puna jone përditshme, është në një farë mënyre roli kontrollues mbi bizneset, por dhe detyrimet që biznesi ka, janë marrë shumë masa administrative, janë vënë shumë gjoba, janë pezulluar biznese në mungesë të zbatimit të lejeve mjedisore, ju janë vënë detyra për korrigjim, kanë shkuar janë rikontrolluar, kjo është një punë e përditshme që nuk ndalet. Dhe pyetja e tretë juaja e kishte të bënte me një projekt të vjetër. Në lungomare, ju siç e dini, ka një projekt të lungomare që ka nisur, ka mbaruar pjesa e qytetit Vlorës, kemi kaluar në pjesën përtej tunelit ujë të ftohtë, vazhdon në Radhim dhe deri në Rikum. Është një projekt. Jemi në një proces në të cilën është në kantiere sipër. Ju më pyesni për një projekt të vjetër, nuk kam informacion për një projekt të hershëm, kështu që nuk mund t'ju jap përgjigje. Shumë faleminderit. Mariglen Kume nga Macena. Zonja ministre, pak ditë më përpara Komiteti i Investimeve Strategjike publikoi dy vendime, një për anullimin ose heqjen e statusit investitor strategjik për një kompani dhe dhënien për një kompanie tjetër, për bëhet fjalë për në bulevardin e ri. Pra, ju hoq statusi investim strategjik për projektin Tirana City Center dhe ju dha një kompanie tjetër për projektin The Cliff. Po. Pyetja e parë është, kush u tërhoq kompania private nga projekti i parë, sepse bëhet fjalë për në të njëjtën gjurm? U tërhoq kompania private apo shteti? Pyetja juaj, shumë faleminderit për pyetjen. Është prona, okay. Prona është në pronësitë e Ministrisë së Turizmit. Po, po. Dhe pyetja dytë është, sa është vlera e truallit e pronës publike që jepet kompanisë private për zhvilluar projektin? A keni një bilancë për të gjitha investimet strategjike që janë dhënë, duke pasur parasysh se do të shtyhet ligji për investime strategjike, ka një propozim për këtë. Dhe pyetja tjetër lidhjet me atë çfarë deklaruat ju se do të ndryshohet ligji për trajtimin e mbetjes, ligji për mbetjen. A do të tërhiqeni nga procesi ose nga skema e incenerimit? Atëre ti marrim me radhë. Për sa i përket projektit në fjalë, në tokën që ndodhet në fund të bulevardit 3, që është përcaktuar si një territor me potencial zhvillimi turistik, kjo është në kuadrin e disa vendimeve që ka marrë qeveria shqiptare në vitin 2018, me disa VKM, ku ka ide pas një studimi në territor, ka identifikuar parcela të mundshme, të cilat do të kenë prioritet zhvillimi turistik. Në këtë kontekst, e tillë është edhe toka në fjalë, arsyet e vendimarrjes, të cilat nuk janë të para disa ditëve, por të dhjetorit, kanë të bëjnë me procedura administrative të ndjekura apo të plotësuara apo të paplotësuara nga njëri subjekt
dhe me një kërkesë të re për të njëjtin territor nga subjekti tjetër. Për më shumë detaje që kanë të janë mirëfilli administrative dhe dokumentare, për saktësi të informacionit, ju sugjeroj të drejtoni drejt për drejti AIDA-s, që është sekretariati i administrimit të gjithë dokumentacionit të aplikimeve të cilat paraqiten pranë kësaj agjencie për të marrë këtë status investitori. Përsa i përket vlerës së pronës publike, edhe këtë do të rezervoj të drejtën të mos ta shpres, sepse nuk e kam e vete, nuk mund të mbaj mend shifra dhas të kem vlerësime të janë mirëfilli financiare edhe ligjore, kështu që edhe këtë pytje mund ta japim përgjigje në një moment tjetër, dhe pa tjetër mund të nga drejtoni, ndërsa edhe për pytjen e tretë që sa është vlera investime, është unë nuk isha e përgatitur për këtë pytje dhe nuk e kam shifrën këtu, se s'mund t'i mbajmë mend, por nëse jeni të interesuar për pytje më specifike që kanë të bëjnë me shifra, pa diskutim jemi në dispozicionin tuaj për t'ja u dhënë këto përgjigje. Pytja tjetër? Për ligjin e medjave. Pa tjetër që është e nevojshme rishikimi. E thash dhe njëherë ligji ekzistueshës që vitit 2011. Është një ligj i cili është bërë brënda dijeve, njohurive dhe në një kohë kur në Shqipëri mblidhej në mbetje urbane më pak se rreth 30-35% e totalit të mbetjeve urbane që gjeneroheshin në zonat e banuara. Ndërkohë që sot jemi në 90%, 93% të mbledhjes, pra situata ka ndryshuar. Ka një dije të re, nuk flitej fare për riciklim, nuk ishte fare ky ndërgjegjësim. Kemi një tjetër qasje, një tjetër sjellje sot dhe një tjetër ndërgjegjësim të shoqërisë. Dhe si çdo ligj, mbasi kalon një periudhë të caktuar, ka nevojë për rishikim. Nuk flitej fare për qendra kompostimi, nuk flitej fare për qendra riciklimi, sot janë bërë domosdoshmëri. Lidhur qoftë me strategjinë e 2020, strategjinë kombëtare për menaxhimin e integruar të mbetjeve, qoftë me master planin të njëjtës periudhë 2021, mos gaboj, për menaxhimin e integruar të mbetjeve, parashikohen ato që quhen, dhe në fakt strategjia dhe master plani janë më të avancuar se ligji. Është ndër arsyet e tjera pse duhet rishikuar ky ligj edhe për t'i përputhur me këtë strategji. Parashikohet gjithë zinxhiri i domosdoshëm për atë që quhet menaxhim i integruar i mbetjeve. Nga gjenerimi i mbetjes, qoftë nga individi qytetar apo nga një biznes, deri në pikën fundore të tij. Pikat fundore të trajtimit të mbetjeve janë të njëjtat ato të cilat janë dhe sot në Europë: landfill, incinerator, apo teknologji e biomasës, e cila është një nga teknologjitë më të reja, shumë e kushtueshme, që ka filluar të përdoret dhe besoj një ditë edhe Shqipëria do ta integrojë si teknologji. Sigurisht zgjidhjet janë të treja në Europë, janë të treja të parashikura në strategji, njëra nuk zëvendëson tjetrën, ajo që është udhërfyesi është pavarësisht formës pikës fundore të trajtimit të mbetjeve, duhet që ne të ulim volumin total të mbetjeve. Se nëse ne nuk bëjmë këtë gjë, bie që një ditë duhet ta mbulojmë gjithë Shqipërinë me landfille, por nuk mund të kthejmë tokat e bukës, tokat e natyrës, t'i kthejmë në landfille ku shtohen pafund sa më shumë në shtojmë mbetjet. Prandaj e vura si thua theksin që në fillim te kjo qasje e re që duam, që kemi filluar dhe po vazhdojmë ta ndërtojmë. Shumë faleminderit. Po. Pyetja e fundit, Loren Vosk nga Premium Channel. Ky viti që kaluam ishte goxha i suksesshëm për Shqipërinë. Kemi dhe fenomenin siç është mbipopullimi, të cilat ka dhe anën e vet negative. Ju përmendët që Shqipëri si intereson absolutisht turizmi elitar, janë marrë masa për hotele në 4 dhe 5 yje të brendeve ndërkombëtare. Por nëse nuk ecën paralelisht, do të thonë, nëse numri më i madh i turistëve që vijnë në Shqipëri nuk ecën paralelisht me strukturën të hotelerive, a do marrë Shqipëria masa siç po marrin disa vende europiane për taksimin e turistëve, për një taksë turistike? Atëherë, unë nuk e di për çfarë takse turistike dhe taksë e turistëve keni fjalën, më rezulton një ri ky term. Ajo që dua të them është që sigurisht përderisa platforma si Airbnb-a apo Booking janë përhapur gjërësisht në Shqipëri, do të thotë që kapacitetet, numri i shtretërve, kapacitetet akomoduese që kemi
në periudat të saktuar është më e ulët se sa kërkesa. Dhe pa diskutim që duhet të intensifikojmë dhe të vazhdojmë të shtojmë të ndërtojmë hotele. Dhe në këto hotele do ta vëmë theksin ke turizmi elitar që të na vinë pikërisht këta lloj turistësh. Ajo që aplikohet si taks, nëse e keni fjalën për këtë, është taksa e fjetjes, që është një taks që nuk i vihet turistit, por është taks që i vihet, nuk i, domethënë, për si pasqyrohet ke çmimi, por është taksa që hotele duhet t'i paguajnë njësive të qeverisjes vendore. Por ta bëjnë këtë me transparencë, pa fshehur, sepse sigurisht aty ka tendenca për informalitet. Dhe ndërtimi i atij sistemit statistikor në të cilin do të ushqehet nga deklarimet e biznesit, deklarimet e bashkive dhe të njësive të qeverisë vendore, konsiston edhe ndërtimin e një instrumenti transparent ku praktikisht detyrimet që duhen paguar ndaj shtetit patjetër që duhen respektuar. Unë mendoj dhe këtë nuk e shpikëm ne, taksa e fjestjes ose në disa vende quhet taksa e qytetit, është një taksë që ekziston në të gjitha destinacionet, në të gjitha vendet që turizmin e kanë ekonomi të rëndësishme, sikurse e kemi dhe po e bëjmë akoma më shumë edhe ne. Faleminderit. Shumë faleminderit gjithë dhe vit të mbarë.